Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Zyrtarisht në të gjithë territorin e vendit nisi censi ose regjistrimi i popullsisë dhe banesave. Instat ndau sot detaje se si do të zhvillohet procesi me 8 module dhe rreth 100 pyetje ku qytetarët do të duhet t'i përgjigjen pasi në të kundërt rrezikojnë të gjobiten. Një skuadër anketuesish prej 7500 personash që nuk dihet se si janë përzgjedhur, do të trokasin der më der deri në 3 herë. Për 6 javë ne presim të marrim përgjigje për një sër pik pyetjesh, por ato më të nxehtat mbeten minoritetet, komunitetet fetare dhe popullsia, e cila gjithnjë e më tepër tkurret duke e shpërfaqur plagën e shpopullimit. Por pse do të na kushtojë kaq shumë ky census, plot 16.9 milion euro? Pse duhet i besojmë këtij censusi dhe kush na garanton paprekshmërinë e të dhënave tona? Pse ka hije dyshimi për manipulime të mundshme që mund të bëhen me procesin? Çfarë i shqetëson më së shumti studiuesit dhe gazetarët kur japin alarmin për rrezikun që i kanoset Himarës dhe Konispolit nga ky census? Po komunitetet fetare. Sot do të jemi në studio për një debat të nevojshëm që do të hedh më shumë dritë mbi censusin. Pasigës. Pra sot ka nisur procesi i regjistrimit të banesave dhe të popullsisë, por dhe këtë herë ka shumë pikpyetje dhe hije dyshime, të cilat do të përpiqemi të zbardhim sonte në një debat me Delina Ibrahimaj, ministra e shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit. Mirëmbrëma, mirë se erdhe dhe më duhet ta rikujtoj për publikun, ju keni qenë vitin më parë dhe drejtoreshe Instatit, ndaj e njihni mirë këtë si proces që ka nisur sot. Dhe të flas gjithmonë kënaqësi për të. Okej, faleminderit. Është Entona Bilekaj, gazetar, mirëmbrëma Enton, mirë se erdhe. Ervisi Ljazaj, pedagog, analist, Instituti Pashko, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Thoma Miço, përfaqësuesi i minoritetit, le të themi, dhe ekspert, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Do ta prekim dhe këtë çështje se këtu ka patur shumë debate dhe me gjas do të vijojë të ketë debate, besoj. Në lidhje Skype do të kem Kreshnik Spajiun, jurist. Mirëmbrëma Kreshnik. Mirë se erdhe. Dhe më vonë do të na bashkohet në pjesën e parë të emisionit Genti Kruja, i cili është sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë. Gjithsesi, ndjekim materialin e parë mbi censin dhe disa detaje të shpjeguara sot nga drejtoresha e Instatit, si dhe reagimet e komuniteteve fetare të bëra sot, por më shumë sqarime më pas do ta sqarojmë me panelin. Ndjekim materialin. Gjithë aktiviteti censit popullsisë dhe banesave është një aktivitet i cili mbështetet mbi një bazë ligjore. Ky aktivitet do të zgjas 6 javë. Është i detyrueshëm përgjigja e pyetësorit dhe patjetër ka dhe penalitete konform ligjit. Të grumbulluara. Më pas do të përpunohen për prodhimin e statistikave zyrtare të rëndësishme për hartimin e politikave dhe vendimarjeve bazuar në shifra, nivel qëndror dhe lokal. Lehtësimi në planifikimin për ndërtime kopshte, shkolla, spitale, parqe, rrugë e të tjera. Lehtësimi në vendimarje nga komuniteti i biznesit. Konceptimin dhe krijimin e regjistrave statistikor të popullsisë rezidente, ndërtesave dhe banesave. Όλες οι χώρες, αλλά ιδιαίτερα η δική μας, έχει ανάγκη από αλήθεια. Τα κοίτα δέντετ, δε βετσανερίστ δέντιουν, καν νεβόη πέρ τε βερτέτεν. Σπέσ χέρ και το ρεγιστρίμε, νουκ άπιν εικόνα ρεάλε τε ρεαλιτέτη, τε τε βερτέτες. Ναι και μια εξπεριένς νγα ρεγιστρίμη η φούντιτ, που σφάκ μια πάμνη, μια εικόνα ε ορθοδόξεβε, έτσι λα είστε κριτεσίστε παντρέτ. Λούτεμ το κένει κουτές πιέτ για τα νη σε σι αν μπέρ. Έσαι νεβόησμε και το γιάπιν πρεζέντσον τόν. Ναι νούκερ κόιμ και ατά το ντρουσόιμ νούμρα. Πόρ και το γιέτ ε τρέιτ ε σάκ κου ρεγιστρίμ. Si i peshqvi jemi të bindur se një besimtar njihet nga frytet e jetës së tij dhe jo vetëm nga një pohim rreth përkatësisë së tij fetare.
Megjithatë, pa dashur të cënojmë as pak lirinë as kujt, ne i ftojmë ngrohtësisht besimtarët katolikë. Kryegjyshata botërore bektashiane pret që bektashinë praktikant ose jo në Shqipëri të identifikojnë përkatësinë e besimit fetar, specifikisht si musliman bektashi. Deklarimi i besimit është detyrë shpirtërore për gjithë secilin. Komuniteti musliman i Shqipërisë ju bën thirrje dashamirësve të gjithë besimeve, qofshin praktikant ose jo, të deklarojnë përkatësinë e tyre fetare duke ju përgjigjur pyetjes: cila është feja ose besimi që ndjek ose i përket? Të shënoni musliman. Rreth përbërjes etnike në Shqipëri, surpriza nuk patën. Besimi tek liria dhe besimi tek qytetari i lirë është përgjigje më e mirë për sharlatanët shëtitës, dje oficiar rrëshvetar, të cilët e përdorën censën si për të ngjallur një urrejtje përçarje, të cilën rilindasit e ka përcyen madhërisht në përpjeket e tyre për pavarësi e shtetëformisë. Nëse regjia më ndihmon grafikisht me formularin që do të shpërndahet, që ka nisur të shpërndahet që sot praktikisht, ku do të pyetën qytetarët, është një formular me 19 faqe, me më shumë se 100 pyetje. Qytetarët pra do t'i përgjigjen, unë kam shkëputur vetëm dy momente nga ky pyetësor, që është momenti kur pyeten për fen edhe për etnin. Atëherë, për besimin fetar, a praktikon ose i përket një feje ose besimi të caktuar? Tani, këto janë pyetje alternative, pra nuk është e detyrueshme që ti përgjigjen qytetarët, apo jo, zonja Ibrahimi, edhe për besimin, edhe për fen, cila është feja ose besimi që ndjek, ose i përket. Janë pyetje që nuk janë të detyruar qytetarët që ti përgjigjen, apo ja? Pa. Thjesht për ta kuptuar si funksionon të paktën për fen edhe për etnin, janë tre për përkatësinë e tiket. Që nuk janë të detyrueshme për të përgjigjur, pa? Për janë tre pyetje të cilat... Ta lexoj dhe pyetjen për identitetin etnik. Me çfarë identiteti etnik identifikohet? Dhe identiteti etnik ju referohet ndjenjave të përkatësisë ndaj një grupi etnik me tradita specifike, kulturore ose historike, vlera sociokulturore, sjellje dhe praktika. Mungon gjua se praktikisht do dukej sikur po i pyesim për komsin. Në fakt edhe gjua është një pyetje, gjua amtare është një pyetje që nuk është detyrueshme. Aha, pra janë tre pyetje të cilat nuk okay. janë të detyrueshme dhe si pas metodologjisë së pyetësorve të censeve, e cila hartohet nga Organizata e Kombeve Bashkuara që merret me statistikat, këto pyetje nuk janë të detyrueshme. Megjithatë, ato janë formuluar sipas metodologjisë së tyre. Pra, formulimi është eksakt dhe konform me metodologjinë ndërkombëtare për kryerjen e të tilla pyetjeve në censet. Okay, pra nuk kemi shpikur asgjë ne, por është konform. Okay, dhe sjarova. Sigurisht nuk janë këto pyetje pjesë e pyetjeve thelbësore të. Pra po të duan qytetarët mund vetë mos të përgjigjen këtyre pyetjeve. Po, dhe ka shkruajnë shtete, pasi censi është një proces i cili kryhet në të gjitha vendet e botës, ka shumë shtete që nuk pyesin për këto pyetje. Dhe kryesisht vendet e Bashkimit Evropian nuk pyesin për këto pyetje. Okay. Pra, është në vendimarrjen e shtetit nëse do të pyetet apo nuk do të pyetet. Okej, okay, e kuptova. Atëherë, zonja Ibrahimi, shkurtimisht, çfarë është ky census, kush po e udhëheq dhe si do të realizohet praktikisht i gjithë procesi? Censusi është një ushtrim statistikor, ushtrim i rëndësishëm statistikor në fakt, do të kryhet nga sot deri në datë 30 tetor në gjithë Republikën e Shqipërisë. Mendoni që do dali koha, ndjesë që ju ndërpret? Jam e bindur që koha do të dali, pasi instat ka vite tashmë që përgatitet për këtë ushtrim, ka bër teste të ndryshme, si për të testuar teknologjinë me cilën po zhvillohet censusi, si për të testuar ditë terrenin. Ka hapur zyra në çdo bashki, janë në çdo bashki janë dy zyra të censit, të cilat do të ndihmojnë në zhvillimin e procesit. Dhe ka bërë gjithë llogaritë e duhura. Pra më bindur se në këto 6 javë do të jetë mundur nëse nuk ndodh asgjë jashtëzakonshme. Është tërësisht e mundur që ushtrimi të zhvillohet. Tani janë më shumë se 7000 njerëz, ë? Që i angazhohen për ta kryer këtë proces. A mund të dim kush janë, nga vinë, çfarë formimi kanë, a janë trajnuar apo jo?
Thash, në stat ka vite që përgatitet për këtë proces, ka filluar rekrutimin dhe trajnimin e të gjithë stafit, që nuk janë vetëm anketues, por janë kontrolor, janë supervizor për teknologjin, pra është një ushtri e madhe, njerëzis. Po, po, kur thoni rekrutim, çfarë nën kuptoni me rekrutim? Nga janë gjetur këta persona? Atë që nën kuptoni me rekrutim, çdo proces, një biznes rekruton, bën shpallje, bën thirrje, kanë bashkëpunuar bashkitë, patjetër, pasi ishte nevojshme që në sens të angazhoheshin njerëz. Jo, vetëm për ta sqaruar këtë moment, zonja ministre, kush janë kandidat për të rekrutuar? Pra janë student, janë punonjës në shtet, çdo individ i cili ka shkollimin e duhur për të kryer procesin e anketimit, apo procesin e supervizimit, apo proceset të lidhura me teknologjinë e informacionit. Pra, çfarë shkollimi duhet të kenë? I bëj këto pyetje për të kuptuar profilin e këtyre anketuesve, pra që nuk janë qytetarë të thjeshtë që do të rrokasin derëm-derë, por kanë dhe formimin e duhur. Ose nuk janë patronazhist. Edhe kjo është dyshimi ekziston. Ky proces nuk ka lidhje fare me patronazhimin. Unë kam dëgjuar gjithë ditë që kur u bë konferenca hapëse e Sensit në fakt për zhvillimin e këtij aktiviteti dhe mund të them me plot gojë që Instat është institucion i pavarur, i cili dhe të dhënat që do të mbledhin Instat janë të dhënat të cilat do të jenë tërësisht, do të ruajë tërësisht konfidencialitetin. Pasi është një ushtrim që është tetë i rëndësishëm, jo vetëm për Instatin si ushtrim statistikor, por është tetë i rëndësishëm për mbarvajtjen e gjitha politikave shtetërore, është rëndësishëm për gjithë popullatën, është rëndësishëm për njerëzit që do të përgjigjen. Pa diskutim, dhe ne prandaj e trajtojmë në një emision të veçantë, sepse është një proces i rëndësishëm që nisot, që ka 12 vjet në fakt që nuk zhvillohet censi dhe nga të dhënat që do të dalin do të varet pasaj pothuajse çdo gjë dhe do t'ju pyes edhe për këtë. Po kur ju thoni të dhënat do të ruhen, çfarë garancie ofroni? Dhe këtu prap më shkon në dashje pa dashje, pa dashur ta paragjykoj procesin, mendja tek patronazhistët, tek të dhënat që rrjedhin. Çfarë garancie ka pra që këto të dhëna nuk do të keq përdoren? Në radhë të parë, dhe ku do ruhen? Në radhë të parë, të dhënat e censit duhet kuptuar çfarë përmbajnë. Janë të dhëna të cilat flasin për karakteristika demografike, për karakteristika sociale, për karakteristika ekonomike të individit, të familjes, të njësisë ekonomike familjare, nëse ka një njësi ekonomike familjare, apo një njësi ekonomike bujësore, ka të bëj me të dhëna mbi ndërtesat, mbi si janë të populluara ndërtesat. Pa tjetër, edhe numri ndërtesave bosh do të na tregojë edhe a është i nevojshëm gjithë ky ndërtim që ka shpërthyer, sidomos në kryeqytet të paktën. Këto dhëna ruhen nga ligji themeltar i statistikave zyrtare, i cili ka një kapitull të veçantë që merret me konfidencialitetin, dhe gjithashtu ruhen dhe nga ligji veçantë i censit, ku gjithashtu ka nene të përqëndruara tek konfidencialiteti të dhënave. Që do të thotë që të dhënat do të mbeten të anonimizuara dhe do të publikohen vetëm në formë të agreguar. Këtë herë Instat do ta kryej censin dhe do të publikojë të dhëna në një sipërfaqe, pra minimumi i sipërfaqes i të dhënave po, që do të publikohet do të jetë 1 kilometër katror, që është njësia më e vogël e sipërfaqes që është publikuar në një herë. Pra informacioni do të jetë i detajuar deri në 1 kilometër katror. Okej. Okay. Dhe do të jenë vetëm në formë të agreguar dhe do të përdoren vetëm për qëllime statistikore. Okej, okay, dhe dy pyetje të tjera kam unë shkurt për ju. Ky është censusi më i kushtueshëm që është zhvilluar ndonjëherë në Shqipëri. Pse kushton kaq shumë dhe sa do nxirren nga arka e buxhetit shtetit dhe sa japin ndërkombëtarët, partnerët ndërkombëtar për të kuptuar shpenzimin? Censi këtë herë ka kushtuar 16.9 milion euro. Arsyeja pse ka kushtuar kaq shumë është pasi planifikohet që ky të jetë viti i fundit që Instat bën një cens të kësaj natyre, të këtyre përmasave. Dhe në përmjet këti ushtrimi, përveç faktit që po bëhet tërsisht i me teknologjinë informacionit, pra do të kryet me tableta dhe jo me letër, se që është bërë herë në kaluar. Po, është bërë me skanim në 2011. Skanimi cili... Pra janë tabletat që kushtojnë?
tashmë tabletat kushtojnë dhe i gjithë sistemi kushtojnë, por jo vetëm. Instat në përmjet këti censi do të ndërtoj të gjithë bazën e të dhënave dhe të regjistrave në mënyrë që në bazë 10 vitesh, kur censit të kryet për sërit, mos jetë ma nevojshme të shkojt derë më derë, pasi baza e censit do të përdoret për të ndërtuar të gjithë regjistrat statistikor dhe censit në vazhdim do të bëhen me kampion dhe jo më me dalje derë në derë. Kjo është arsye pse ne, pra Instat, do të kërkoj dhe numrin ID-s se individve, me qëllim që të dhënat ti ndërthuri dhe të ndërlidhi me të dhënat e regjistrave administrativ, që e përmbajnë numrin ID-s sigurisht, dhe të mos jetë nevojshme dhe ato të updaten në kohë reale, dhe mos jetë nevojshme që kuptova, dhe sa i ikin arkës së buxhetit të shtetit? 55% e 55% të 16.9 milionë euro do të paguhet nga buxheti i shtetit, ndërkohë që një pjesë e madhe gjithashtu do të paguhet është paguar nga Bashkimi Evropian dhe ka rreth 28 pak përqind, nuk jam e sigurt, pasi janë të dhëna që i ka Instat, ndërkohë që ka dhe financim nga ambasada suedeze, nga SIDA, dhe nga ambasada zviceriane, dhe gjithashtu janë gjitha agjensitë e UN-it, të cilat jo vetëm janë aty për të garantuar që metodologjia e UN-it për censet do të zbatohet, por do të jenë dhe përgjegjëse për të bërë të gjitha publikimet në bazë të dhënave të censit që do të shërbejnë në të ardhmen qoftë për qeverin, por edhe për bizneset apo për popullatën. E qartë, dhe pyetja e fundit, pasaj do të hapë bisedën. Nëse popullësia e Shqipërisë rezulton të jetë më vogël se ajo që ne dim, 2.8 milion, pra të jetë, po themi, 2 milion, dhe vërtetohen edhe akuzat e opozitës nga një ranë, shqetësimi, edhe i ne gazetarëve që e kemi trajtuar shpesh në preemisione, pra nëse vërtetohet shpopullimi, largimi masiv i qytetarëve, bashkuar këtu dhe me linçmërinë që ka rënë dhe fenomenet të tjera, çfarë efektesh do të sjellë kjo, cilat janë pasojat? Censi bëhet pikërisht për të bërë fotografimin e momentit të popullsisë, të numrit të popullsisë në radhë të parë, për të dhënë një shifër të sakt, e cila do të jetë pa diskutim e pa kontestueshme, dhe duke qenë se thash do përdoret e gjithë metodologjia e fundit, por edhe teknologjia e informacionit që lëgjurmë për në çdo hap që të procesit. Okay. Aktualisht popullësia, pra popullësia në fillim të vitit 2023 është 2.761.000 banor, pra nuk është më 2.8 milion banor dhe rënja e numrit popullsisë ka vite që dhe në statistika të cilat kanë qenë të bazuara në vërejtime dhe jo në fotografim të plot, është reflektuar në rënje. Ky është një shqetësim, pra imigracioni është një shqetësim jo vetëm i opozitës dhe i gazetarëve, por sigurisht është një shqetësim dhe i qeverisë, të cilën ne mundohemi të adresojmë nëpërmjet politikave të ndryshme. Zorse e kanë pranuar si shqetësim, e kanë konsideruar si një fenomen normal që ka prekur edhe vendet e rajonit. Patjetër është fenomen normal, por shqetësimi qëndron në faktin që ne duhet të ndërtojmë politika me qëllim që njerëzit të qëndrojnë në vend, pa diskutim. Okay. Pra, dhe për këtë arsye ne po punojmë dhe kemi bërë reformën e pagave, po punojmë me qëllim që të ketë sa më shumë oportunitete dhe oportunitetet që janë dhe ekzistojnë të mund të komunikojnë në formën e duhur, në mënyrë që të përfitojnë sa më shumë individ. Pra, sigurisht që është në fokusin e qeverisë dhe që të dalë dhe shifra reale. Okej. Okay. Zotja Bilekaj, ju çfarë pritshmërisht keni nga ky census? Dhe pa dashur ta paraqyjojmë sa i vërtet ju duket. Pra, është një census për popullsinë apo census patronazhistësh? Ato të patronazhistëve besoj ne kanë bërë me kohë, nuk kanë pritur të radhë. Nuk kanë pritur census. Besoj që censusi është i vonuar, nëse do ishte një tentativë për ta bërë censusin në funksion të patronazhimit, do kishin bërë 2021-shin kur duhej bërë. Kështu që nuk kemi arsye të dyshojmë për momentin për asgjë. Dhe unë mendoj që sa më pak dyshime të japim për metodologjinë, aq më mirë është, aq më shumë besim krijojnë njerëzit. Po. Sepse fushata për censusin është fushata e gabuar për mua. Pse e gabuar? Fushata duhet kishte filluar shumë më herët se sa dita e fillimit. Fushata filloi ditën e fillimit. Fushata duhet të dërgjegjësoj njerëzit në radhë të parë dhe për të duhet të ketë një konsensus të gjerë, politik dhe social nga ditë njerëzit, që duhet të regjistrohen, të marrin pjesë në census, të mos kenë frikë. Dhe të dinë si të përgjigjen pyetjeve mbi të gjitha. Që censusi
Si që thanë, kur u prezentuan cenzusin, që mos përsërisim gabimet e 2011-s, që mos përsëriten ato gabime, njerëzit duhet të ndërgjegjësohen. Në pyetjet kryesore, për shembull, në deklarimin e fes dhe të komësisë, janë dy pyetje që kanë shumë debat. Debat, po. Dhe që kanë krijuar shumë debate edhe më parë. Njerëzit duhet të ndërgjegjësohen. Kur shkon të bësh të pyesësh njerëzit në shtëpi, çfarë feje jeni? Ai deklaron fen e babait, të mamas, të nënës, të gjyshes, të preardhjes, pavarësisht se mund të jetë ateist. Nuk beson. Çfarë na dorin në 2011? Ne na dorin në 2011 60% musliman, nuk e mbajmë në toferet, ja 10% dorën, 10% 56.7 musliman, 10.03 katolik, 6.75 ortodoks, 2.9 bektashin. Dhe ateist ose jo besimtar, dorin një numër shumë i vogël. Nuk janë përgjigjur 15%. Pra, në fakt, në Shqipëri ne e dim që njerëzit jo besimtar janë numër shumë i madh se aq. Sepse ne e shohim se sa praktikohet feja në Shqipëri. Dhe duhet sqaruar dhe kjo, a janë besimtar dhe praktikant është, janë dy koncepte të ndryshme. Pa. Pra ishte ajo pyetja aty. Feja që zgjidhet, pra këto feja që zgjidhet dhe feja që trashëgon, nuk janë e njëjta gjë gjithmonë. E njëjta vlen dhe për etnin. Etnia që zgjedh, etnia që ti deklaron, që zgjedh të deklarosh, nuk është ajo... Duhet vërtetuar me dokumenta, nuk është ajo etnia me që janë regjistruar prindit e tu, sepse konteksti kulturor, kur prindit janë regjistruar, konteksti historik dhe liria, ka qenë ndryshme nga qështë sot. Pra, ka shumë faktorë që të ndryshojnë, dhe njerëzit duhet ishin të sqaruar për të gjëra. Dhe nuk janë, thua, ka njësur me vones kjo fushatë. Deklarimi, kjo s'ka njësur akoma, kjo që përflasim. Fushata që njerëzit duhet të njën të lirë për të folur, dhe pastaj këto konceptet duhet të ishin sqaruar për tjetër, nuk ka njësur akoma kjo. Pra, ne nuk i kësjarojmë njëzit në koncepte kryesore. Në kjo është shumë rëndësishme, dhe unë mendoj që ne përsëri do të dështojmë në këto dy çështje të cilat kanë shumë debat. Në një çështje që mendoj unë që nuk e di si është si reflektohet në censuset në botë, por ne kemi një census, kemi një vështirësi shumë të madhe për shembull për të njohur fuqinë blerëse në vend. Ne nuk e dimë, ne vërtet do dimë sa është popullsia, por ne do të dalim nga ky census pa përgjigjen se sa është fuqia blerëse, sepse në asnjë nga pyetjet nuk thuhet sa shpenzoni për ushqimet, sa shpenzoni, sa kurseni, sa nuk janë. Është objekti i censusit. Nuk është objekti i censusit, por ne na duhet sepse ne nuk kemi matës tjetër për censusin. Ka patjetër, ka pyetësor të tjerë, ka anketime të tjera që cilat nuk janë. Të cilat merren pikërisht me të ardhurat, me shpenzimet, të cilat publikohen në mënyrë të rregullt nga Instat, dhe nuk janë objekti i censit. Ne sot kemi mundësi të bëjmë një fotografim thotë ju apo jo? Ne mund të bëjmë një fotografim dhe ne mund të bënim një anketim, anketimet si këto që sa është fuqia e blerësve etj etj bëhen vazhdimisht dhe nxjerrin statistikat dhe i kemi. Bëhen vazhdimisht pas vjetore. Në këtë sens ku ti pyet sa derra ke dhe nuk pyet në qytet se sa ke, sa shpenzon, si është përndan buxheti, sa ke të ardhurat, unë mua nuk më duket normal. Unë mendoj që neve në kushtet e informalitetit total që është ky vend, censi duhet na shërbente pikërisht edhe për këtë gjë. Të dim, ore, sa është formale, sa është informale, sa janë dardhurat, sa është fuqia e blerëse. Dhe këto gjëra ne na duhet t'i bëjmë mirë, t'i fotografojmë mirë dhe pastaj të vazhdojmë nëpërmjet anketimeve të vazhdueshme siç bën Instati. Ose duhet bëjmë një aktivitet i cili është konform standardeve ndërkombëtare dhe i shërbejmë standardeve ndërkombëtare. Ose do bëjmë një aktivitet i cili është nuk e përjashton standardin ndërkombëtar, nuk e përjashton këtë. Standardi ndërkombëtar ti mund ta mbash në nivelin që ke, por nuk e përjashton. Ne kemi mundësinë, po sa derra ke? E keni jo sa lopë dhe sa derra ke? Për fshatin. Sa për një qytet të sepse fare ai thon, sa të ardhur ka? Ose janë më të rëndësishëm derrat se sa të ardhur në qytet? Shiko, nëse i referohemi njësive ekonomike bujësore, pra aty ku pyetet për sa bakti, sa krerë ka, ato janë për çështje, pra pyetet që lidhen me bujësinë janë për çështje të paraprgatitjes së censit të bujësisë, që do të ndodhë, besoj, mbas një vit ose mbas dy vjetësh, që ndodh gjithmonë në një vit mbrapa dhe i shërbejnë atë procesi. Ndërkohë që të dhënat e detajuara për të ardhurat janë të dhëna sensitive. Dhe unë mund ta them me siguri që nëse unë do të isha anketuese, do të vija në shtëpinë tuaj, do t'ju pyesja sa të ardhurat gjeneroni në muaj,
nuk do të më thonë të vërtetën, pse? Jo sepse, mbase ju jo, po në përgjithësi. Sepse ju dhe nuk jemi garanci që këto të dhëna janë... Nuk do kishë përdore? Nuk është. Në që se këto janë të dhëna që mbeten të patë... Këto të dhëna janë tërsisht konfidenciale. Konfidenciale, atëherë nuk ka asnjë problem të bëjmë në këtë, sepse në që se të bëjë propaganda e duhur, që ne të kemi të dimë, më në fund në këtë vënd, të i dhe dritë me disaj gjëra që nuk është edhe dritë në asnjë census. Të gjithë censuset deri sot kanë qenë dështuara. Pse kanë qenë? Sepse janë bërë si censuse si hajduçe. Hajde bëjmë census, regjistrojmë njerëz si duam ne, si na intereson sot. Sa musliman na duhen, sa katolik na duhen, sa na duhen grek, sa na duhen shqiptar, sa na duhen. Jo. Pse? Duhet bërë një census të drejtë. Pse nuk është bërë? Pa i ka qenë mentaliteti. Ky census me këtë metodologji nuk është drejtë. Nuk është bërë, sepse nuk është propaganduar siç duhet. Nuk është thënë që ne do bëjmë fotografimin e saktë të vendit tonë në të gjitha drejtimet. Feja, etnia dhe ekonomia dhe financët, që shumë e rëndësishme. Vjen një biznes i huaj në Shqipëri, nuk të bëndot një plan biznesi. Përveç paketës fiskale që ndryshon çdo ditë qeveria juaj, po s'ka rëndësi. Po kjo nuk ka lidhje me censusin. Po nuk di fuqinë blerësëm. Merë një të dhënë dhe merë ato anketimet e instatet të cilat nuk janë blerëshme. Ani, dhe kësaj, censi i shërben, pasi të dëmën në përmjet informacionove që do të mblidhen, do të dihet se sa banor ka në çdo 1 kilometër katror. Pra, është një informacion i cili do t'i shërbejë dhe zhvillimit të biznesit dhe vendimarrjes së biznesit për të hapur një dyqan apo për të hapur një biznes apo sa të punësuar mund të gjejë ai në atë zonë, bazuar në të dhënat që do të mblidhen nga censi. Pra, sigurisht që i shërbejnë bizneset. Pastaj të dhënat mbi shpenzimet, të dhënat detajuara mbi shpenzimet, deri në nivele që mund t'i duan një biznesi, bëhen sipas anketimeve të tjera. Nuk është sensi. Nuk është sensi ai që mund t'i problemi ato. Anketimin e Istatit, unë jam njëri që anketohem nga Istati për si biznes i vogël. Anketimin unë në Istatit mund ta gjej sa dua dhe është ndryshe kur ai merr telefon dhe mpyet, dhe është ndryshe kur shkon tek shtëpia, kur krijon një, kur bën këtë anketimin konfidencial aty e tjera e tjera. Është komplet ndryshe. Gjithsesi, po ju e dini ne një anketim të tillë që na duhet më shumë se sa dim se sa njerëz ka në Shqipëri, na duhet sa fuqi blerëse ka ky vend. Ju e dini si që në ndërtoj, edhe nuk i detyron dot njerëzit të përgjigjen për të ardhurat e tyre, se nuk i detyron. Po ti propagandosh. Jo, jo, në kuptimin që disa pyetje aty janë të detyruara me gjë, se me për të ardhurat. Po njerëzve. Po dakord, në dakord i shërben. Po censi i shërben njerëzve, sepse ne e dim po nuk i detyron dot këtë ndeshator, nuk i detyron se ti thot sa të ardhur ka sa duhet ta tregosh. Po do përgjigjesh ti në ton, po ta kishe pyetje në formular. Po unë dakord, po se bën dot me detyrim të shkel të drejtat të njerëzit. Jo, nuk është çështje vetëm të kesh çfarë të shkel. Është një sondazh konfidencial, ku ti beson. Të ardhurat fiskale ndatimore janë dhe konfidenciale. Duhet të jenë se në Shqipëri nuk janë se kanë dalë, po. Po vetëm i tek debat. Duhet të jenë në Shqipëri kanë dalë, po duhet të jenë. Fiskale ndatimore janë nuk ka nevojë për census. Duhet të jenë. Po flas për të ardhur në kuptimin që të dhënat janë sensibël. Ato janë atje të regjistruara. Unë po flas për të ardhur në përgjithësi, sigurisht po ti bësh propagandë. Po ti sqarosh njerëzit që kjo nuk do bëhet për hetim, por do bëhet për regjistrim. Do bëhet për të kuptuar që në këtë vend me kaq shumë informalitet, ne të dim të kemi një tabel për t'i dhënë një investitori tuaj që nuk e di që merr ato dhënat e tatimeve dhe doganave, që dhe kujton se këtu është ekonomia sa gjysma e saj që është në të vërtet. Duhet bërë... Pra, ne kjo në intereson. Duhet bërë face to face si që bënda e mërë. Bërë fjallë, s'ka rëzi... Po, sa të shërë, s'ka rëzi... Duhet bërë face to face në tonë, si që bërë barometri këtë lojë sondajë që bërë ati. Shiko, por nuk është censi aktiviteti që merret me të ardhurat, është aktiviteti që merret me numrin e popullsisë, merret me kushtet sociale në të cilat jetojnë. Do të thashë detyrim, do të thashë mund të ishte një mundësi që kjo të bëjë se ne nuk e kemi. Mund të ishte, po sot është 100, është janë 100 pyetje, të cilat han të paktën 40 minuta për tu anketuar. Nëse do të ishin të gjitha pyetjet e nevojshme, ju mendoni këtë qëllim, po ka shumë qëllime të tjera që mund të pyetet, për të cilat mund të pyetet popullata. Atëherë do të ishte një pyetje shumë më e ministre, kam një pyetje para se t'ja fjalën zotit Iliazaj. Pse nuk bëhet anketimi face to face? Anketimi është face to face. Face to face do të realizohet. Patjetër, do shkohet në çdo shtëpi dhe do të anketohet çdo person mbi 18 vjeç. Okej.
Nëse do të jenë pranishëm në shtëpi, do të anketohen të gjithë. Ndryshe, mund të përgjigjet krye familjari dhe pronëtarët e familjes së tij. Kur nuk janë, çfarë ndodh? Përgjigjet familjari për kur nuk ka asnjëri, pra kur nuk janë disa nga pjesëtarët e familjes, përgjigjet krye familjari, dhe ndërkohë kur nuk ka asnjë prej anëtarëve të familjes, pra kur shtëpia ndëndet bosh, atëherë anketuesi do të lërë një letër me numrin e vet të telefonit dhe do të kërkohet të kontaktohet. Nëse nuk kontaktohet, do të shkojë një herë të dytë. Dhe nëse nuk ka përsëri njerëz, do të shkojë edhe një herë të tretë. Në rastin se të treja herët nuk janë, pra nuk arrin dot që familja të anketohet, atëherë jo, nuk gjobitet, pasi familja mund të jetë kemi emigruar. Po, okay, dakor. Do të merret informacioni nga komshin, nga administratori i pallatit, pra do të merret informacioni i dur nga ato që bashkëjetojnë në të njëjtën ndërtesë. Nëse ato jetojnë aty, dhe nëse nuk jetojnë, atëherë do të merret vetëm informacioni për sa i përket banesës. Ok, e kuptova. Zoti Iliaze, këtë proces pra, çfarë pritshmërie e ke ti? Po shkon, kam pritshmëri si gjithmonë që debatet kryesore do bazohen jo në atë çka vërtet i intereson Shqipërisë, në kuptimin unë nga ky census dua të di sa kanë emigruar nga Shqipëria, sa jetojnë në fshat, sa jetojnë në qytet, sa të rinj kanë mbetur në Shqipëri, sa të rinj kanë mbetur në fshat e tjera të tjera. Por fat keq dhe jam i bindur për këtë, bas censusit këtu vëmendjen më të madhe do ta marri sa janë deklaruar musliman, sa janë deklaruar katolik, sa janë deklaruar grek e tjera me radhë. Sigurisht janë të rëndësishme, por jo për rastin e Shqipërisë. Pse jo për rastin e Shqipërisë? Kjo ose është asë detyruar për Shqipërinë, e tha dhe zonja ministre pak më përpara, shumica e shteteve të Bashkimit Evropian nuk e ka fare, nuk ka asnjë ligj në drejtën ndërkombëtare që ta imponojë këtë gjë. Aq më tepër Shqipëria, kur nuk është se është një vend me diversitet kulturor apo etnik, siç ka disa shtete, në bazë të cilët i imponohet organizimi shoqëror, politik dhe shtetëror, po doni ju, të njohur nga marrëveshje të ndryshme, Shqipëria konsiderohet nga ato shtetet me një kulturë dhe etni në pjesën më të madhe të kësaj homogjene, po themi kështu, që nuk i ndikon organizimin politik dhe shoqëror. Por do të marrim vëmendjen kjo, pse? Që tani po të shikoni fushatat kryesore që i kanë bërë këtu, janë komunitetet fetare. Pa. Të tre sigurisht janë të drejtë në tyres, po themi gjë, le ta bëjnë shumë mirë është. Problemi është pse marrin këto për parësi në këtë debat dhe jo të dhënat e tjera. Atë që po thoshte edhe Antoni Shparet, po thoshte edhe ministra, pse? Sepse ne jemi një vend ballkanik, edhe lobet e ndryshme, komunitetet e ndryshme, interesat e ndryshme, numrat kanë fuqi. Edhe gjeopolitike, po doni ju, janë aty për të nxitur këtë lloj fushate, edhe për të përfituar nga ky census, për të ngritur zërin, për të fituar interesa, mos të bëjmë hipokritin kot, edhe për të ndikuar, le të themi kështu, me politikat edhe shtetin shqiptar. Madje kur s'ka ekzistuar shteti fare në Shqipëri, unë nuk e kuptoj pse regjistrimin e komuniteteve fetare në Shqipëri, pse nuk e bëjnë vetë institucionet fetare një. Pse duhet ta bëjë shteti shqiptar? Unë do isha që ta bëjnë institucionet fetare. A do ishte i besueshëm se do ishte i besueshëm. Kur të bënim atë krahasimin e të dhënave. Para se të ekzistonte shteti shqiptar, kështu siç është i unifikuar, çdo komunitet fetar kishte të dhënat, praktikantët, aplikantët, i kishte kisha, xhamia i kishte kështu me radhë. Pse duhet të dali shteti me i deklarat zyrtare për të thënë në Shqipëri që janë kaq musliman, kaq krishter, kaq katolik. Mua shumë personalisht, jo, se ky është problemi këtu në Shqipëri. Çdo census që ne bëjmë, ne merremi me debate etnike, kulturore, fetare, që janë të rëndësishme, por janë të dorës dytë. Dhe fatkeqësisht zën vendin e parë në debatet publike në Shqipëri. Pse duhet deklaroj shteti shqiptar, pra një e bëni stati këtë anketim, dhe me vullën e institucionit shtetit shqiptar, ne themi ka qenë katolik, ka qenë ortodoks, ka qenë musliman. Pse? Ku e di shteti shqiptar, aq më tepër që ajo pyetje nuk është edhe detyruar, aq më tepër që feja është një çështje e ndërgjegjes morale, e ndërgjegjes morale dhe besimit individual, nuk është një çështje e interesit publik, edhe pse duhet krijojmë ne debate këtu të komunitetet fetare, të cilat janë debate që gjithë secili e ka raport me fen, me besimin e tjera me radhë. Është ajo që tha Antoni më përpara, këtu e deklarojnë fen vetëm se e din si prejardhje, pra ne jemi prejardhje muslimane, po e kemi nga prindër, ka njerëz që besojnë fare, janë ateist, apo laik, apo edhe kur e pyesin çfarë fe e ke, ti thon po nga familja musliman janë, kështu jam, deklarohet musliman aty. Pra në këtë kuptim, kjo çështja e fesë dhe marrëdhënies me Zot është pak delikate, nuk mund të bëhet kështu me vendime të institucioneve shtetërore. Edhe ne këtë ta marrim të mirë qen pastaj, edhe të fillojmë të ngrejmë debatet që i intereson
edhe vendeve të tjera në Shqipëri, sepse ne e dimë historinë e Shqipërisë. Po jo vetëm Greqia, edhe vendet tjera, Turqia për shembull, ose vendet tjera muslimane, superfuqi të tjera muslimane, nuk jo vetëm Greqia. Okay. Pra, ne e dimë historinë e Shqipërisë, ne e dimë historinë e Ballkanit dhe çështjet fetare dhe etnike kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm edhe në shtet formimin edhe të shteteve në Ballkan. Shpesher konfliktuale, shpesher janë bazuar mbi besime fetare kur janë ndërtuar shtetet në Ballkan dhe vazhdon kjo jehona e feve, përkatësive, ndasive, debateve dhe sinqerisht nuk e kuptoj dhe nuk gjej asnjë logjik. Jatë në shpjegoj ministrat, pak të këtë që me vullën e institucionit shtetror, duhet të përcaktojmë sa katolik janë, sa musliman. Nuk më intereson fare këtë gjë. Aq më tepër që ta mbaj me vullën e institucionit shtetror kur shteti është laik tash 200 vjet më parë. Ja ta pyesim zonjën ministre, pse keni marrë përsipër që ta bëj shteti shqiptar këtë? Nga të parë, për sa i përket minoriteteve, se ajo ka qenë piknisja, ne kemi një legjislacion mbi minoritetet ku ne qytetarëve shqiptar shteti, ligji garanton të drejtën e vetë deklarimit për etnin. Po. Po. Dhe kjo është një form, pra censi është një form në të cilën ky detyrim ligjar mund të përmbushet më së miri, pasi çdo njeri ka shtetin e fenë, njëri, unë nuk e kuptoj. Të drejtën e dhe pra diskutimi se këtë se kuptoj, çfarë ka shteti me fenë. Në momentin që ke pyetje të këtij lloji sensitiviteti, atëherë mund të bësh dhe pyetje të tjera sensitive që lidhen jo vetëm me fenë, por edhe me gjuhën anëtare. Po dakord pra zonja ministre, po kjo shërben si konflikt, si debat këtu në Shqipëri pastaj më kupton. Dhe jo më kot e drejta ndërkombëtare nuk e ka fare detyrim që në censë të jenë pyetje fetare apo dhe etnike, po doni, madje dhe etnike. Për shembull shteti jon Greqia fqin nuk e ka fare as etnin, as gjuhën, as kombin, as një gjëtë e cenë si vetë. Por, pra, ka përshdybjën se i edhin benzin zjarë, se unë këtë pyetje, unë këtë përgjigje nuk i kthej dot. Çpun ka shteti me fen? Ka shtete mund të ruaj marrëdhënie të mira me institucionet fetare, po jo të anketoj njerëzit se çfarë besoni ju. Shtetet si Greqia apo Italia apo vendet e tjera janë shtete të cilat kanë të dhëna dhe regjistra statistikor shumë shumë të detajuar. Për çdo element, pra theja, gjuha apo etnia janë në regjistra statistikore. Nuk më përgjigje pyetjes. Çpun ka shteti me fen edhe kë besojnë shqiptarët? Nuk ka kuptim, nuk ka kuptim filozofik, politik, sociologjik, nuk bën sens. Patjetër që ka kuptim sociologjik. Megjithatë, ajo që un doja të nënvizdoja që thatë dhe ju, është shumë e rëndësishme që fokusi dhe përqendrimi dhe debati mos përqendrohet në këto tre pyetje, të cilat po këtu përqendrohet pra fatkeqësisht, se kjo është çështja. Çështja është se këtu përqendrohet se mirë. Se përqendrohet që të dhënat që përmban censi janë shumë të rëndësishme për çdo qytetar të Shqipërisë. Se sa këto tre pyetje të cilat janë jo fakultative. Për mua, ndoshta ky është mendimi im subjektiv. Shteti nuk ka punë fare se çfarë feje besojnë shqiptarët. Po zero, absolutisht zero. Shteti ndërton marrëdhënie të mira dhe marrëveshjet që ka firmosur midis institucioneve fetare dhe komuniteteve fetare që operojnë në Shqipëri, patjetër po është marrëveshje institucionale për ndarjen e punëve, por se çpun ka tani shteti shqiptar, se ku besoj unë dhe cili zot besoj unë, drejt me thënë kjo më duket sigurisht se kjo është një pyetje. Jo, edhe një herë. Jo, apo nuk ka shteti ka shumë punë me ato. Shteti ka shumë punë me ato. Me këto s'ka punë. Po ne shteti nga që smeret me ato punë, merret me këto punë të tjera. Me ato ka kushte sociale, po është detyrë shtetit. Se ku beson shqiptar nuk është fare detyrë shtetit. Dhe nuk është. Kjo është, domethënë, një nocion i cili ka kaluar 200 vjet në sidomos në perëndim. Nuk merret, është ajo është marrëdhënie individuale. Shëndona nga regjistrat, të cilat janë të detajuara. Po, tani e kuptoj, ju jeni dakord me mua që kur tani jeni dakord me mua edhe një herë. Unë kuptoj që kjo të kontestuara, pasi nuk është ndjekur metodologjia në terren. Jo, të lutem. Unë e kuptoj që regjistrimi për fenë është një presion gjeopolitik në Shqipëri. Edhe këtë e kuptoj. Ka shtete të ndryshme që janë të interesuar për të ditur kush është shumica fetare dhe Shqipëria i bie pre e këtij presioni. Dhe me të drejtën e çdo qytetari shqiptar që ka dhënë ligji për të vetë deklaruar për sa i përket. Po pse se keni të detyruar fen për shembull?
sepse në metodologjinë ndërkombëtare të zhvillimit të censave, pra, këto janë pyetje jo të detyrueshme. Po pse e vëmë ne kur janë të detyrueshme? Pse hyn shteti në këto punë, pra, këto po themu. Sepse për mua nuk duhet të ishte fare. Rasti minoriteteve ku çdo njeri ka të drejtën e deklarimit, duke qenë se ne do të pyesnim, pra, instat do të pyeste për minoritetet, atëherë si minoritete është tjetër gjë, po edhe për minoritetet vendos të pyes dhe për fen dhe për gjuhën antare. Dakor, pra. Mirë, ja të pyesim edhe dhe janë të dhënë në fakt zotë Miqo, si eksperti të pyesësh njerëzit ku beson. I minoriteteve. Nuk ka kuptim, aq më tepër nga shteti. Në 2011-ën minoriteti grek e bojkotoi censusin. Këtë herë duket se do ta respektojnë, të paktën deri tani. Pse bën kaq shumë zhurmë, pra? Kush është shqetësimi i minoriteteve? Minoriteta nuk bëj zhurmë. Minoritetet presin. Jo, pse bëkaj shumë zhurmë. Kjo pyetje, censusit. Kjo të qetësohen. Kur shkojnë te minoritetet, kjo është çështja. Për rreth të parë dhe në vendin tonë të bëhet regjistrimi i popullsisë ose census. Pritshmëria jonë është që të bëhet një census ose regjistrim i besueshëm. Çfarë do të bëhet të mos kontestohet? Pra është miraku i kontestimit. Nga kush? Nga ata që mendojnë që duhet që procesi i regjistrimit të jetë një proces teknik, vërtet është ngjarja më e madhe statistikore, siç e tha, është operacioni më i lartë statistikor, dhe duhet të japim fokus të një pjeteve, jo 3-4 pjeteve të fundit, po të gjitha pjetet kanë shumë rëndësi. Po. Për ato arsye që ministra i sqaroi, mos i jo, mos i kthehemi atyre, po. Çfarë nuk u bën në 2011-ën? Të detyruar ose të frymëzuar nga akte ndërkombëtare që Shqipëria mi ka pranuar, po. Janë futur dhe tre pyetje sensitive, që themi ne, feja, etnia dhe gjuha. Dhe gjuha, po. Grupet caktuara influencuan kaq shumë dhe në momentin e fundit e ndryshuan këtë gjë. Si e ndryshuan? E ndryshuan duke futur një penalitet, ose një mas që në qofë se ti bën deklarim jo si pas regjistrimit i kënë në gjendje civile, të gjobitesh. Pra, që kam bërihoj të në fermin e vetë përcaktimit, dhe i thanë tja, ti e vetë deklarimit, po thua të vetë deklarimit. Nuk do vetë përcaktohesh, nuk do vetë deklarohesh, po do deklarohesh si që është regjistrua në kitapet. Pa. Që shumica njerëzve nuk kanë regjistrua, se koha e sistemi totalitar nuk u jepte mundësi të gjithë të regjistroheshin si pas e të njësë vetë, ose deklaru një fenë. Për fen, është akoma më i thelluar problemi. Për etnin janë bërë 12 të regjistrimi. Për fen, është i dyti, nga 1923. Okay. Pra 10 vjet pas fundimit turk. Nësë duhet bërë fare njërë. Dhe, profesore, dhe gjoja me kujdes, nësë duhet bërë fare. Dhe, është, po fare, po. Kjo është e frikshme. Sepse? Si, po pse? Një sekund. Po jo, se më cituat, prandaj. Të ndryva. Po më cituat, unë s'ju citova ju. Dersa më citove, ta bëjmë dhe diskutim, them unë, se nuk është dakor. Kam edhe zotin Spahiu që e perceptove rolin tënd, në rregull. S'ka problem. Edhe ai e ka kundërshtuar këtë vetë deklarimin. Pas kaq x vitesh, 100 vitesh, të bëjmë një regjistrim të popullsisë me të gjitha këto kritere. Dhe të etnisë, dhe të fesë, dhe të gjuhës. Dhe të mos bëjmë krahasim që shtetet e tjera, ose të bëjmë referenca me shtetet e tjera. Shtetet e tjera, e tha ministri, e kanë bërë me kohë. Dhe nuk e kanë të nevojshëm sot që të bëjmë fushata, ose të sensibilizohen që qa do deklarojnë belgët, qa do deklarojnë holandezët. Po. Ta bëj një pyetje, të lutem? Ka problem. Po. Ta bëj një pyetje se ju thatë shtetet e tjera. Jo, një pyetje, një pyetje. Ne nuk e kemi bërë akoma. Pra, nuk dim akoma. Unë flas në emër të minoritetit grek, etnik grek. Por flasim në emër të minoriteteve. Asnjë minoritet në Shqipëri nuk është bërë një regjistrim ku secili të vetë përcaktohet, të vetë deklaroj çfarë është. Çfarë etnie i takon? Çfarë feje, besimi fetar ose çfarë feje? Në çfarë feje beson? Pra, herë e parë, nuk mund të bëhet, thonë disa. Unë them që duhet bërë me qëllim që të bëhen vetë të besueshëm, sepse bëjmë 11-ën, edhe para 11-ën, s'kemi bërë tentativa. Ta dëgjojmë të pyetjen e Iliasit, se nuk e di nëse se kam dhe unë një pyetje në lidhur me këtë që pozuat në vendin ta bashkon. Po çfarë bëj Ilias që të ndizet të debati? Jo, jo, s'është se ndizet të kuptuar për të kuptuar. Një sekond të them një diçka unë. Se dhe unë mund të dua për shembull të themi për kas australiane. Jam kineze, po duhet ta vërtetoj këtë gjë se nuk e them dot kështu. Për shembull. Tani edhe vetë deklarim. Një shembull. Edhe vetë deklarim. Tani janë ca gjëra që themi parimi kryesor,
dhe më i drejt për përcaktimin e kombësis, etnis dhe fes, është vetë deklarimi. E thonë, aktin ndërkombëtare të pranuar nga ne. Tani, okay. E vëmë në dyshim këta, jo nuk do ta bëjmë vetë përcaktim. Pra duhet bërë, si sta menisa që të shkojtë pjetë e personi, qëfar etnia jeni? Do thotë etni, ku di unë, ose më mund të mos përgjigjem. Me slave, bulgare, se edhe bulgare ka shumë pa. Minoritete tani. Po. U shtuan nga 3 u bën 9 minoritete. Dhe ato që ishin gjuhësore i kanë futur në tek minoritetet. Tek minoritetet etnike, që është një gabim i madh, pa pranuar më gjithë, është çështje tjetër. Çështje tjetër, okay. Pra, them që rëndësia është që si vjet, 2 vjet me vonesë, një vit i pandemisë, po. I pandemisë, vit i tjetër me ca probleme teknike që i dimi, nisë më mirë. Arritëm që ta bëjmë të se, do kështë filluar më për para, thali bja, fushata. Por, dhe tani që filloj, filloj keqë. Filloj me 3 pjetjet. 97 pjetjet tjera, nuk i analizohen njeri, thonë që dhe gjitha parë, dhe tha dhe ministra dhe nuk më erdi mirë. O është fakultative, nëzitojnë të thonë që vërtet e kemi futur fem. O është fakultative. Pra po të doli mund mos t'i përgjigjen. Një sekund, një sekund. Si ka mund që të shkosh të opcioni fundit, kur i thua dhe thot atje, një. Po, e kemi, po. Thot që shqiptare, greke, maqedonase, malazeze, intervistusi thot të mos ja lexoj këto. Po. Pse mos? Ta lehtësoj. Ti thot që çfarë etnie jeni ju? Shqiptare, greke, maqedonase, po. Maqedonase, e kuptova. Bullgare, si e lehtëson. E di pse e them këtë? Se në 2011 në pjesën shqiptare që çfarë etni keni dhe vetëm 84 deklaruan që kanë etni shqiptare. Pjesa tjetër? Pra 16% nuk janë shqiptarë në vend, do janë minoritete. Pra çka bë? E kanë sforcuar dhe kanë e kanë kompleksuar qytetarin, që thon kujdes se këtu ka hile, këtu ka ndërhyrje nga qielli, nga toka, nga Greqia, nga. Mirë, do ta diskutojmë më vonë. Ne ta diskutojmë ose si do. A mund të ketë? Po, a nuk ka? Pra kjo është dhe ta bëj dhe pyetjen zotit Ilias. Jo, më bëj un ba fillin tani se ka gjysmë. Jo, po. Jo, jo, më pyeti moderatori. Po. Pra kjo është çim jam. Pra të bëhet një herë në Shqipëri regjistrimi se ku janë minoritetet sepse në bazë këtë janë ndërtohen politika. Okej. Okay. Para se të ja fjalën Kreshnikut, dua të pyes ministren, si do bëhet censusi tek këto zona minoritare? A ka përkthyes, a nuk ka përkthyes, a ka vëzhgues apo jo? Vëzhgues të huaj flasë, siç në zonat minoritare, patjetër që ka përkthyes, në çdo zonë që ka prezencë të minoriteteve të ndryshme, do të ketë përkthyes të asaj gjuhe ku që është minoriteti, pra që përket minoriteti. Pra, anketuesit do të jetë shoqëruar me përkthyes, jo me vëzhgues, pasi nuk është një proces zgjedhor. Pse pa? Është një proces. Ka qenë një praktikë e përdorur në Mosgaboj në të kaluarën, në 2011. Në të kaluarën ka pasur po persona të cilët nga minoritetet, të cilët mund të shoqëronin anketuesit. Ndërkohë që kjo në atë kohë është kontestuar. Ka pasur, ju e tha dhe më parë, u diskutua dhe këtu dhe më parë, që në 2011 minoriteti, një pjetë një nga minoritetet është tërhequr nga censë dhe ka bojkotuar censën, dhe me qëllim që të mos kishte aludime pikpyetje, është mbajtur dhe shruajtur e njëta metodologji, ku shkon anketuesin në çdo shtëpi. Por pa vëzhgues të huaj me vetë. Po pa vëzhgues me vetë dhe me përkthyes të cilët kanë përgjegjësinë për kthimin të pyetësorit në rast se okay. Nuk flitet gjuha shqipe dhe në rast se nuk kuptohet gjuha shqipe. Pra, Instat është munduar që të jetë sa më i paanshëm dhe të zbatojë të njëjtën metodologji të anketimit në si në familjet apo në zonat të cilat janë 100% me etni shqiptare si në zonat ku ka prezencë minoritetesh. Okej, okay, Kreshnik. Po, tani në 2000 ju keni iniciuat një lëvizje politike në 2011 ku keni patur si kaos edhe censusin. Dhe ju në atë kohë keni bërë protesta masive në Mosgaboj dhe ju në atë kohë e kundërshtonit vetë deklarimin e fesë dhe të etnisë në formular, apo jo? Vazhdoni ta mendoni njësoj? Tani e gjithë ky proces mbart një rrezikshmëri shumë të lartë ligjore, politike dhe diplomatike. Pse? E para, për
Për sa i përket problemit politik, unë ndjej keqardhje që socialistët kanë të njëjtën qasje si demokratët 12 vjet më parë. Fatkeqësisht, socialistët kanë qenë pjesë e oponentës dhe kritikave të censusit të 2011-s, por copy-paste në një farë mënyre kanë përsëritur të njëjtin census, të njëjtën procedurë me të njëjtat problematika. Tani, pse problematikat janë shumë serioze në këtë proces? Procesi parë është teknik që u diskutuat e ju. Unë kam qenë pjesë e një censusi 2 muaj më parë këtu në Gjermani, ku shumë thjesht formulari shpërndahet 6 javë përpara në çdo familje dhe çdo individ i lihet 6 javë kohë të njihet me pyetjet dhe informacionin që duhet të jap. Është shumë e padrejtë që një ditë të trokasit dikush në derë dhe për 5 minuta të mbushi atë formular sa për të kryer punë shtetit. Pra që këtu bie serioziteti i plotësimit të formularit. Në çdo shtet të BE-s, çdo lloj censusi, se nuk ka një lloj censusi, censuset janë të ndara për disa kategori, qytetarët njihen së paku një muaj përpara me pyetjet që do t'i referohen dhe që ata duhet i plotësojnë. Problemi i tretë. Organizata e Kombave të Bashkuara nëpërmjet partnerëve të saj ka lëshuar disa udhëzime të cilat orientojnë që të dhëna sensitive si etnia dhe feja për shtetet të cilat nuk janë multietnike apo nuk kanë emigracion të madh, mund të përjashtohen nga pyetësori për censusin. Okay. Shqipëria, e cila fatmirësisht me gjithë problematikat që ka, mendoj që ka dy aspekte që duhet krenohet në shekullin e fundit, që është toleranca fetare dhe toleranca dhe bashkëtesa etnike, mes etnive. Tani, pa pritur, pa kujtuar, qoftë qeverisja e demokratëve, qoftë socializmi, një ditë bukur nëpërmjet një procedure e cila mund të shmangej, i krijon një rivalitet qoftë besimeve fetare, qoftë etnive të ndryshme në Shqipëri, pa që ne nevojshme. Dhe me të drejtë, ne pamë sot që janë futur nga gjithë komunitetet, ortodoks, katolik, bektashi, musliman, për të bërë thirrje kush dalë tani i pari nga. Tani pyetja është, po mirë, pse se bëjnë një pyetje këta edhe për besimin, për bindjet politike? Qarë besimi politik keni, se shqiptarët besojnë më shumë të partijës dhe të Perëndia? Po është e drejtë kjo, s'është e drejtë? Shlidhje ka me fen. Tani, çfarë probleme shkrijon kjo? Problemi i parë është shumë i rëndë, i cili lidhet me devijacionin e përkatësisë kombëtare. Pse? Sepse shqiptarët kanë qenë më të kërcënuar në shekullin e fundit në Ballkan për shkak të asimilimit me disa shtete të përcaktimit dhe identitetit etnik duke devijuar përkatësinë kombëtare. Le të themi, ortodoksët në Greqi, shqiptarët ortodoksë në Greqi, janë vetë përcaktuar si grek, dhe sot nuk figurojnë fare si shqiptarë atje. Në 100.000 shqiptarë ortodoksë në Maqedoni, të zonës që në Manastir, në Bitol, në Bitolën e sotme, janë vetë përcaktuar me kohën për shkak të orientimit fetar si maqedonas dhe nuk rezultojnë më si shqiptarë. Pra, çfarë ndodh? Realisht në bremësi, në thellësi, po punohet që në përmjet përcaktimit të fes, të ketë një lloj deviacioni në identitetin etnik të personave, e para. Por ne kemi pas dhe një problem tjetër ligjor, kush është problemi ligjor? Shqipëria ka pas sui generis, peshesh nga ky parlament, i votuar nga socialistët dhe demokratët, një ligj që nuk e ka gjithë planeti, por të ndryshuar me vendim gjykate, komsim. Pra, Shqipëria i ka lejuar njerëzve që me një certifikat apo me një vërtetim nga kisha apo nga një end tjetër të shkohej dhe të thojë unë nuk jam shqiptar, i përkas një komësie tjetër. Dhe kjo ka ndodhur në mijëra raste për të përfituar 320 euro pension nga Greqia. Dhe sot ata për të mbrojtur pensionin që kanë mbarë në disa vite, detyrimisht do përcaktohen si të etnisë greke. Pra, ka disa rrethana ligjore, politike, historike, të cilat i krijojnë një problematikë të jashtëzakonshme.
Dhe nga ana tjetër, fusin në një lloj konflikti të padëshiruar dhe me minoritetet. Pse, dëgjoj, në Shqipëri nuk ka diskriminim etnik. Unë nuk kam dëgjuar kur që dikush të diskriminohet për shkak të origjinës tij, për shkak bindjeve politike, po, se që parë nuk e pash për sarkazëm dhe për cinizëm politik. Po ti përkasësh një grupimi politik, persekutohesh në Shqipëri dhe mund të jesh pa punë gjithë jetën. Po ti jesh me origjinë greke, maqedonse, bullgare, nuk është parë përkundrazi, respektohen më shumë se sa ne shqiptarët dhe mirë bëjmë që ne kemi bashkëtuar se fund fundit kemi dhënë një model pozitiv në të gjithë rajonin për këtë gjë. E kuptoj. Për këtë arsye, socialistët kishin një detyrim shoqërisë shqiptare. Cili detyrim? Të sqaronin pse kanë të njëjtin proces të censusit që e kanë bërë dhe qeveria demokratike. Me këto dy problematika. Ja të na japi një përgjigje. Edhe një gjë tjetër. Po. Dhe një gjë nuk e kuptoj. Censusi i pasurisë. Po thuaj se në gjithë vendet e BE-s censusi i pasurisë është censusi në vetë. Nuk ka pse të jetë me censusin e përgjithshëm. Dhe e di pse, se censusi i u tha pak edhe në panel. Po, e tha zotja Bilekaj. Censusi që i përket pronës dhe pasurisë ka detaje shumë të mëdha. Do më thënë, mund të jetë për censusin e pronës dhe pasurisë, do të jenë 200 pytje, që lidhen me pronën, me cilësit e pronës, origjinë e pronës, pra me shumë detaje të cilat nuk mund të përkëshien shkelje. Te këtë censusi që po bëhet tani. Okej, ja të japi një përgjigje ministrja për atë që the ti të paktën. Pse qeveria socialiste me të njëjtin mentalitet? Unë mendoj që në mund kishit vend, nuk e thash për sarkazëm, tha Kreshniku, po mund kishit vend edhe e kujt partie politike jeni. Tani unë nuk do doja që nivelin e bisedës, e cila është një bisedë teknike, ta çoja në pse s'pyesni për partitë politike, ta çoja në hajde flasim, a janë patronazhista apo s'janë patronazhista ato që anketojnë. Ky është një ushtrim për cilin siç thash, Institutu i Statistikave ka 4 vjet që përgatitet me seriozitet, duke zbatuar metodologjit e kombeve të bashkuara. Unë nuk e di ku është parë dhe do shkoj ta kontrolloj për vete, me raguntue, për profesionalizmin tim, por unë nuk kam parë asgjë kundi që në kombet e bashkuara të rekomandohet që këto pytje të mos bëhen. Në metodologjinë e kombeve të bashkuara, ka pytje të cilat janë të detyrushme dhe pytje të cilat janë fakultative. Dhe asku nuk thuhet që në këto vënde duhen bërë këto pytje apo nuk duhen bërë. Kjo është e para. E dyta, duhet të kuptojmë që në diferencë nga censit e 2011-ës, po ndiqet një metodologji komplet tjetër. Dhe këtu, cilësia e të dhënave dhe cilësia e rezultateve nuk varet nga vullneti politik, apo nuk varet nga vendimarje politike. Këtu varet nga metodologjia dhe nga zbatimi i saktë të saj, nga profesionalizmi i personave që do t'jenë në teren. Unë uroj që t'jenë të gjithë profesionist dhe të mund t'i bëjnë pytjet, t'i adresojnë pytjet në formën e dur, pasi e rëndësishme në rezultat është mënyra se si bëhet pyetja dhe kuptu e shmëria e të anketuarit për pyetjen. Dhe për këto arsye është shumë rëndësishme që të gjithë ne, qoftë antarë të qeverisë, qoftë gjithë punonjësit e instatit që është institucione pavarur, mediat janë shumë të rëndësishme, opozita është shumë rëndësishme, që të nënvizoj rëndësin e këti aktiviteti statistikor, rëndësin dhe nevojën që ne kemi për të pasur të dhëna, ka është detajuara, qoftë edhe të dhëna që i përkasin pyetjeve jo të detyrueshme, por kryesisht për gjithë të dhënat e tjera sociale dhe ekonomike që përmbanë censi, pasi të gjitha politikat tona do të hartohen në bazë të këtyre të dhënave. Të përgjigjeve që do të japin. Dhe të gjitha populata do të përfitojnë nga të dhënat. Po, po thëmë ashtë të gjitha. Sa gjithë thotë ministrja, zonja ministre, ka pësuar dhe ndryshime ligji, pra është perfekcionuar ligji, nuk e thash. Pra, në krahasim me 2011-ën, ligji ka hequr atë seksion që thamë të kundravajtjes administrative në qoftë se ti nuk i përgjigjesh. Jo, në qoftë se ti deklaron, bën deklarim të rem. Të rem, oke, e kuptova. Thamë, kjo ka rënë, pra nuk kam, pra du t'i themi telespektatorët dhe ata që do regjistohen nesër, mund të deklarohen fen, etnin dhe gjuhën, komsin, dhe nuk ka gjob, si më përpara, se kështë propozuar zotënia që është nga Kreshniku, zotë Shpenjur.
Gjoba... Kjo ka ndryshuar, do më thënë, kjo është përmirësuar. Dhe tjetra, gjoba do të ketë... Po është tableti, më për para, kanë qenë ato fletët. Kur do të ketë, në cilat rast? Shkru ati, herë të shpia ime... Ja ta kuptojmë kur do të ketë gjoba, në cilat rast? Fjernë vetëni, tha, po duhe mos e thuaj, ta se do kesh probleme, më thamë, mos një një me tablet. Jo, për tabletë. Ja ta sqaroj ministria, kur do të gjobitën qytetarë? Dhe të dhënat, është rëndësishme. Është shumë rëndësishme që moment kur do të gjobitën, pra në cilat raste gjobitën? Të dhënat në natë parë do të shkojnë në mënyrë të menjëhershme në serverin e Institutit Statistikave, pra nuk ka asnjë mundësi manipulimi të dhënave. Pasi do t'jen, shkojnë në mënyrë në kohë imediate, kjo është më rëndësishme. Është rëndësishme, po. Pasi është shumë e lehtë. Nuk është institucion i pavarur. Instati është patjetër institucion që fut dorë politika. Në asnjë rast... Kjo është rezerva jonë. Uroj të mos dorë. Politika dhe qeveria socialista nuk ka ndërmyrë në të dhënat e instatit në asnjë rast. Instati është institucion i pavarur, instati mbikëqyret nga Komisioni, nga Eurostati, që është i një institucion i Bashkimit Evropian, dhe gjithashtu Instati për ushtrimin e censit ka një ekip ndërkombëtar i cili e drejton ushtrimin e censit dhe është i mbikëqyrur pra nga gjithë këto organizma, qoftë UN-it, qoftë. Dhe në cilat raste gjobiten qytetarët për ta sqaruar se është e rëndësishme kjo si pyetje? Kur refuzojnë atë regjistrimin? Kur refuzojnë të përgjigjen çdo pyetje? Neni, kur refuzojnë të përgjigjen, kur refuzojnë të përgjigjen regjistrimit dhe në rast të përgjigjeve të gabuara. Të rreme. Që nuk është vetëm për netin, është një përgjigje. Po si e vërteton ju që është përgjigje në regjistra administrativ? Pra, nëse... Pra, do të bëhet një verifikim, nëse janë të rreme, apo e? Një verifikim, basë të censit të përfundoj, sigurisht nuk mund të verifikohet e gjithë populata, me kampionet do të këtë verifikime, dhe do të bazohen në regjistrat administrativ. Pra, nëse, po jap një shembull, një person deklaron se jeton në Shqipëri dhe është i punësuar në filan vënd, ndërkohë që nuk jeton në Shqipëri dhe nuk është i punësuar në filan vënd, atëherë ka regjistra administrativ të punësuarve, në të cilat mund të verifikohet. Dhe penaliteti shkon nga 50 deri në 100 mijë lekë. Nga 50 deri në 100 mijë lekë, të reja, 1 milion lekë. Po, okay. Dhe ky penalitet është për familje dhe jo për, pra, nëse brenda një familje kanë deklaruar të dhënat gabuara. Dhe refuzimi i përgjigjes është që trokitet në derë, ata janë fizikisht aty, po thonë nuk duam të pranojmë të përgjigjemi formularit. Por është rëndësishme të theksojmë të gjithë thash, konfidencialitetin e të dhënave, ruajtjen e konfidencialitetit. Dyshimi ekziston gjithmonë. Ne prandaj edhe e trajtojmë që të paktën të shuajmë dyshimet. Jo, e di pse them për dyshime, për arsye se kur i çuam ne të dhënat e censut 2011-s, Këshilli i Evropës pse reagoi? Tha që unë kam dhe burimet e mija që të shof që në qofë se është bërë censu si pas standardeve. Dhe tha që nuk është bërë si pas standardeve. Pra, pse? Se kishe burimet të tjera dhe komunitet e fitarë që dorën, i quen Bruxelles, për komunitet e tjetarët, lutë për komunitet e tjetarët, kam historie personale, për historie personale. Zërë në 2011, në dorën e të bakshët, një moment, zotis pa ju. Tani, përsa i përket komunitet e fitarë, fatë që kishit një eksperiencë personale. Ku kishte pjestarë të gjitha komunitetet fetare, të cilët të gjithë kontestonin të 2011-ës, kontestonin rezultatet e censit të 2011-ës, duke thënë që a i komunitet, se cili prej komuniteteve, kishte më shumë se aqë sa kështë dalë. Tani, matematikisht është pa mundur. Pra, në qinta është në qintë, nuk mund tjetë në 150. Në qinta ndahet në disa dhe të gjithë të kontestonin. Në e ndërgjësimit njerëzve, që nuk duhet jenë ndërgjëshim njerëzit, që feja nuk trashgohet. Etnia trashgohet, feja nuk trashgohet. Por, edhe me etnin që thamë që duhet bërë deklarimi i lirë. A duhet bërë këtë deklarimi i fesë dhe etnisë se u diskutua shumë. Ne jemi një vënd antarë i Këshillit Evropës. Konventa Europiane dhe Drejtet Njeriu, cilë Këshillit Evropës me që përmënd, e ndjek, është detyruse që njerëzit duhet jenë të lirë të deklarojnë etnin, në sidomos etnin. Po, të lirë, më entonë, jo të detyrosh. Dhe njojnë vetë deklarimi. Po, pra, këtë përfëm lirë. Ne sot, po, nuk e ka në atë kuptim lirina, jo. Këtë formular në atë kuptim është për mua është spektakl demokratikë. Mirë, në momentin që e sankcionon e detyrosh në një farë njëra. Jo, lirin, një sekundë. Kjo i jep të gjithë shqiptarëve lirin për të vetë deklaruar për fem dhe për etnin. Për dy çështje shumë të rëndësishme. Sigurisht edhe për gjuhën, por gjuha është një gjë që nuk diskutohet shumë. Pra, kjo është gjë shumë e rëndësishme.
në një vend që ne sot diskutojmë çështjen e Belerit, Greqia na akuzon që të drejtë minoriteteve në Shqipëri nuk janë të nivelit dur dhe nuk do të integrohen në Bashkimin Evropian etj etj. Ne jemi një vend që kemi të kaluar Greqinë në drejtat e minoriteteve, sidomos me një census si ky. A e kupton? Në Shqipëri nuk përsekutohet njerëz se është grek. Në Shqipëri të drejtat e deklarimit, të vetë deklarimit janë më shumë se në çdo vend evropian. Dhe kanë drejt kolegët tonë që gjithë s'ka në Europë nuk bën në census ndonjë jetë nuk përfshihen këto. Por sot në shoqëritë që kanë lëvizje shumë të madhe, në shoqërinë globale, ku dhe emigracioni shumë i lartë, këto pyetje janë të domosdoshme për të sqaruar demografinë e popullsisë. Dhe nuk do të thotë gjithë se e shoqëri monoetnik apo multietnik homogjen, apo kjo është koncept që ka kaluar me kohë. Po, është një shoqëri franceze. Nuk ekzistojnë më zonat minoritare si koncept. Nuk ka zona minoritare, nuk i njeh as Këshilli i Evropës, as OGB-ja. Zonat minoritare janë zhdukur si koncepte. Komunitete etnike njihen. Komunitete etnike mund të ekzistojnë ku duash ti, edhe sikur njerëzit jetojnë në Tiranë, në Tropoj. Do të thotë komunitete etnike që nuk ka as, nuk ka zona minoritare si zonë. Pakic. Pra nuk duhet të kemi frikë nga këto fantazma të shkuarës që jo po ndrojnë emrat, s'ka më shqiptar që ndrojnë emrat sot në Greqi. Edhe ai shqiptari që në 2011 është regjistruar si grek, se do të marrë pensione sot në 2021, në 2023, nuk e regjistrohet më si grek, do regjistrohet si shqiptar. Pra duhet t'i lejojmë ndonjë gjëra këto, nëse ti i lë liria është zgjidhja e gjithë problemeve, nuk ka asnjë problem. Nëse kjo bëhet kështu e saktë dhe drejtë, njerëzit duhen sqaruar që duhet jenë të lirë për ta bërë këtë gjë, që duhen sqaruar çfarë është deklarimi fetar, çfarë është deklarimi etnik. Prandaj themu që duhet bërë fushat. Fushata duhet bërë që jeni të lirë, të thuhet njerëzit që janë të lirë për ta bërë. Dhe ta kuptoj se si është koncepti. Dhe duke ditur këto koncepte, ne do të kishim një regjistrim shumë besnik të popullsisë. Okej. Okay, por mua shqetëson, a do 20% bullgare, 30% grek, kështu jemi shoqëri multietnike, është nder për një shoqëri multietnike. Mirë, kam marrë pasaporta pafund ata që janë deklaruar bullgarë. Po shumë si kam, është nder bullgarë, as e tot. Shoqëria amerikane është multietnike, çfarë është shtu për një shoqëri multietnike? Okej, okay, Kreshnik, a është kaq e bardhë situata sa që përshkruan Abilekaj? Jo. Unë në vazhdimësit asaj që thotë zotin tonë, doja të isha shumë racional në bisedë. Greqia është një vend antar i BE-së, cila ecën me standardet në gjitha proceset politike, ekonomike, me standardet e BE-së prej kaq vitesh. Tani, në DNI-në e ministres, pa. Në Greqi janë afro 1 milion shqiptarë, emigrantë që jetojnë. A ju është dhënë mundësia këtyre shqiptarëve që në përmjet një censusi të deklarohen në Greqi, të vetë deklarohen për besimin fetar dhe etnin. Dhe në qoftë se jo, pse Shqipëria nuk ecën me parimin e reciprocitetit me një shtetë të bëjë, si që është Greqia, që dhe ajo mos i api mundësi qytetarëve që të shprehen për etnin dhe për besimin fetar, përfshirë dhe ata që i përkasin etnisë greke. Pra, pse ne duhet të krijojmë dy standarte dhe duke i privilegjuar qytetarët me origjinë greke? Më duket ka, e ka një përgjigje përveç ministres dhe zoti Miqa? Po, thjesht, unë s'kam informacion. Unë, në fakt, e thash dhe më parë që... Në bazë etnike fetare, apo jo? E thash dhe më parë, ndjenin time... Në Greqi në cens nuk pyetet për etnin dhe e thash... Jo ndjenin, është e sigurt, nuk pyetet fare. Po ju pse duhet? Do me thënë, a ka më shumë shqiptar në Greqi? Dhe përgjigja që unë dhe grek në Shqipëri, ishte pasi Greqia, si shumë vëndet e tjera të Komunitetit Europian, kanë regjistra administrativ të mirëfillt, të cilët prej vitesh prodhojnë statistika mbi etnit apo mbi popullsinë, nacionalitetin e tjerë e tjerë. Ndërkohë që ne këto statistika nuk i kemi dhe mund të ndërtojmë tashmë me censën. Përveç kësaj, reciprociteti nuk mund të jetë vetëm me një vend. Diskutohet vetëm për çështën e minoritetit me Greqinë, ndërkohë që kemi minoritetet të tjera, të cilat dhe ato janë të rëndësishme. Pra nuk duhet të përqendrohet diskutimi vetëm tek Shqipëria dhe Greqia, por duhet të jepet rëndësia
e duhur këti procesi, i cili nuk ka të bëj vetëm me etnin, nuk ka të bëj vetëm me Greqin, po ka të bëj me një numër shumë të madh të dhënash statistikore, të cilat janë jetike për çdo qytetar të Shqipërisë, pasi janë baza për të formuar politikat dhe për të ndërtuar politikat. Janë baza për të shpërndarë të ardhurat në për rajone, janë baza për të planifikuar rrugët ku duhet të shkojnë, janë baza për të planifikuar qendrat shëndetësore, janë baza për të planifikuar sa mësues na duhen, sa mjek na duhen, sa infermier na duhen, çfarë shpërndarje gjeografike duhet të kenë këto në të ardhmen. Janë baza për të ndërtuar një regjistër për ndërtesat dhe jo një regjistër për pronat, siç thatë ju. Dhe censi është i ndërtuar në bazë metodologjisë ndërkombëtare për censet e popullsisë dhe të banesave dhe të ndërtesave. Pra ky nuk është një cens për pronat, ky është një cens për ndërtesat dhe për banesat dhe për popullsinë. Un sincerisht do t'i lutesha të gjithë komunitetit të medias dhe të gjithë opinionistëve dhe të gjithë pjesëmarrësve në këtë debat që të përqendrohemi tek rëndësia e përgjigjes së censit, mos e kanalizojmë debatin vetëm tek Greqia, Shqipëria, etnia, feja. Janë pyetje të cilat janë fakultative, janë lënë fakultative pikërisht sepse nuk mund të imponohemi qytetarëve për t'ju përgjigjur këtyre pyetje, ndërkohë që i imponohemi për ato pyetje që janë thelbësore dhe që janë qëllimi kryesor i censit. Okej, zoti Miço, kishe diçka për të shtuar për pyetjen që ngriti Kreshniku? Ka një perceptim të gabuar për sa i përket raportit që ka Greqia me regjistrimin e popullsisë në Shqipëri. Edhe para 10 vjetësh, po edhe përpara gjithmonë lidhe kjo me Greqinë. Unë do të them që nuk është kërkesë e Greqisë që të bëhet regjistrimi. Pra, është marrë në opinion, ka kaluar sikur Greqia po bën presion Shqipërisë të bëjë regjistrimin. Jo. Jo. Neve kemi një detyrim ndërkombëtar, ne kemi. Se tha kush këtë? Një standard. Jo, jo e thon. Ja. Jo, ekziston dhe ne do ta diskutojmë pjesën e dytë. Nuk është se është imponuar, do ta diskutojmë edhe këtë çështje. Greqia, këtu në tavolinë nuk ka ndonjë eksponent nga Greqia që të flasë në emër të shtetit grek, gjithsesi unë nuk kam parë. Në Greqi, jo, ka një kjetë dyshimi për një skenar që po, do ta diskutojmë në, okay, në pjesën po, e dytë këtë. Po unë në përgjigje të saj që tha zotëria atje, pse nuk regjistrohen edhe pse nuk e marrën dhe reciprociteti, pra që dhe grekët të bëjnë të njëjtën gjë. Ka kaluar Greqia dhe çdo shtet tjetër, i ka të dhëna sensitive, i ka të regjistruar edhe te neve, edhe këto të dhënat, nuk këto të dhënat që do merren nga regjistrimi, nuk do figurojnë nëse pas nesër feja në kartën e identitetit. Okay. Të janë të dhëna statistikore. Po do jenë të dhëna statistikore që do afektojnë librat e gjendjes civile të cilat në një moment caktuar, për një studim caktuar, do të shihet tendenca. Sa ishin, sa shkojnë, ku vënë. Pra nuk janë të dhëna identitare. Etnia dhe kombësia në dokumentin. Prandaj që Evropa ka hequr dorë nga kjo dhe Greqia ka hequr dorë. Po në Greqi nuk kanë pas mas njerëz që thonë që ore, po s'puna regjistrojnë. Nuk pas në një lëvizje. Okay. Nga pjesa e minoritetit ose një minoritet aty që nuk njife dhe të thotë që unë do të regjistrohem. Unë vetëm nga Shqipëria shoh këtë moment që me dy standarde, zotënia tha që po, të kuren shqiptarët në Maqedoni ose Maltësi. Po në bazë të kujt statistike kanë zgjerë? Në bazë të regjistrimit pra, po bërë regjistrim, nuk mund zgjerë çdo të argumenta. Të dhëna, argumenta, që edhe kulturë okay. Shqiptare, nuk thotë jemi me dy standarde. Por minoritetet këtu jemi çik të të si të thuash të frenuar, kurse për pjesët e shqiptareve jashtë, flasim më ndryshe. Të vend të regjistrohen, të deklarojnë letrinë, mos jemi me disa ndarë, se nuk na beson bollë. Mirë, ka diskutimi mbetet për këtë çështje, dakord, në pjesën e dytë do flasim sërish për identitetin fetar dhe etnik dhe a lidhet çështja Beleri me censusin, siç kanë ngritur alarmin studiues, historian dhe gazetar. Unë falenderoj ministren që ishte me ne në këtë pjesë të parë. Për të na shpjeguar të paktën këtë proces që ka nisur sot, ju faleminderit. Faleminderit. Dhe nëse ke ndonjë merak të fundit për të shtuar apo jo? Ja? Meraku është ai që okay. Në vizova në të gjithë ecurinë e emisionit. Ervisi kishe diçka dhe ti? Jo, të gjithë të marrim pjesë para se të kalojë. Ideja është që ta fokusojmë debatin më shumë tek interesi publik. Feja nuk është interes publik, është interes individual dhe ndërgjegjes morale së gjithë së cilë. Të komunitetet sot kishin reaguar, se qëfar shqetsimi pra ka, pun, kam do ta diskutojmë. Reklama. Unë besoj unë. Ja, kemi nisur, ka nisur pjesa e dytë, se debati në studio të jo, po flasim për censusin që ka nisur sot procesi regjistrimit të popullsisë dhe të banesave. Në këtë pjesë të dytë, përpara se të kaloj tek aktualiteti, të ngjarjet e ditës së sotme, dua të lidhem, e kam një lidhje Skype, zotin Genti Kruja, sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë.
Zoti Krye, ju besoj na ndoqët në bisedën që zhvilluam në pjesën e parë. Zoti Iliaza i tha nuk ka nevojë të deklarohet feja, ndërkohë që sot jo, i kemi parë. Jo, nuk ka nevojë, të lutem, ta shpjegoj. Shteti s'ka punë se ku besojnë njerëzit. Individi mund të shfaqë, besimin fetar është i lirë ta shfaqë. Okej, ndërkohë që sot kanë reaguar të tre komunitetet fetare, lidhur me censusin. Çfarë i shqetëson pra? Kush është shqetësimi i tyre që gjithë ky interesim qysh tani, që në ditën e parë? Nuk për t'i bërë thirrje besimtarve që të deklarojnë besimin, pra. Po, komunitetet fetare kanë bërë thirrje besimtarve të tyre, se cili komunitet në faqet e tyre zyrtare në internet, rrjetet sociale, ku kanë bërë bilis një prej shprehjeve të përdora, i bëm thirrje ngrohtësisht besimtarve të komunitetet fetare që të vetë deklarohen në çështjen e besimit. Pra nuk është një shqetësim aktual, po është një shqetësim i mbartur, siç u tha dhe nga kolegët që ju keni në studio, një shqetësim i mbartur nga censusi i fundit i zhvilluar në vitin 2011 i kontestuar nga komunitetet fetare, jo për arsye të numrave, por për arsye të problematikave në numrimin e popullsisë. Thjesht kjo është arsye, thoni pra. Kjo është arsyeja. Unë mund të përmend një nga problematikat e vitit 2011, ku duke filluar nga kryetari i komunitetit musliman i atëhershëm Indiri Haxhi Selim Muça, i cili deklaroi se unë familjarisht nuk jam numëruar gjatë këtij censusi, po ashtu edhe unë në atë kohë bashkë me familjen time, pra si duket punonjësit e atëhershëm të censusit kur kanë ardhur në shtëpitë tona ne jemi gjendur në punë dhe nuk kemi pasur një rast të dytë apo një rast të tretë siç po flitet kësaj rrallë apo një lënie të një numri telefoni ku mund të kontaktohen punonjësit e censusit për të a ka rrezik, jo, meqense jemi në këtë pikë, ka rrezik të përsëriten këto problematika si mund shmangen? Me sa të mos kontestohet nga komunitetet fetare, po themi rezultatin fund. Po, edhe nga ministra përgjegjëse për këtë proces të rëndësishëm, nuk besoj që do të përsëriten problemet e mëparshme, duke theksuar se ne kemi patur jo vetëm reagime, po edhe bojkotim dhe me sa më mend 10% e të anketurve nuk janë përgjigjur jo thjesht nga që pyetja ishte fakultative në lidhje me besimin fetar dhe etnin, po për shkak të problematikave që flitej në atë kohë gjatë numërimit të popullsisë. Ka pyetje pak. Po, ka një pyetje zoti Abileka. Po. Ju besoni se regjistrimi u bë në dëm të komunitetit musliman në atë kohë? Jo, nuk besoj se u bë në dëm, sepse si që dim edhe u tha gjatë një shekulli dhe më tepër pas periudhës së pavarësisë, ne kemi vetëm dy censuse, të vitit 1923 dhe 2011, dhe kemi vetëm një, këto janë botuar nga Teki Selenica, dhe kemi vetëm në vitin 1927 një numrim tjetër në bazë të përqindjeve të besimit fetare. Problematika ishte sepse pati mungesë pra të regjistrimit korrekt të banorëve në përshtëpitë e tyre dhe skandali më i madh ishte pikërisht kryetari i vetë komunitetit musliman nuk u numëruan në shtëpinë e tij. Po, dakord. Po si përqindje, kom dorën 59% ishte musliman për shkak. Dolën 57%, në rrugë që pretenduaj për një shifër shumë bazuar. Çfarë shifër është prisni këtë herë? Nuk kemi një pritshmëri shifrash dhe nuk kemi një garë shifrash. Shqipëria nuk ka qenë asnjëherë problem për sa i përket përkatësisë fetare dhe nuk ka shërbyer për konflikt përkatësia fetare. Jo, ne në Shqipëri e kemi bashkëtesën e fetare diçka të trashëguar ndër shekuj, nuk ka diçka e re që vjen në sipas disa hipotezave për shkak të afetarizmit shqiptar apo për shkak të ndikimit të komunizmit tek feja në Shqipëri. Por duhet të theksoj se censusi nuk është një histori që përket vetëm shekut të kaluar dhe tani shekut 21. Censusi në Shqipëri është bërë gjatë sundimit osmanik. Kemi regjistra shumë të sakte për sa i përket regjistrimit jo vetëm të përkatësisë etnike dhe fetare, po deri në numrin shtëpive, numrin baktive dhe etj. Një census që ndoshta sfidon edhe censuset e sotme moderne. Pra gjatë shekujve të fundit her pas here troje shqiptare kanë njohur census apo numërimet të popullsisë në periudha të ndryshme të historisë. E qartë, zoti Krye, të falenderoj. Faleminderit për ndërhyrjen. Faleminderit gjithashtu. Zoti Miço, për ta lidhur edhe me zhvillimet e ditës sot, siç e dini,
kryetari i zgjedhur i Bashkisë Simares Fredi Beleri doli në seancën e dytë sot në gjykat, e cila vendosi se ai do të mbetet në burg, por kemi parë këto ditë, siç ishte edhe reagimi i kryeministrit grek, mund ta shfaqim pak më vonë, një rritje të presionit të Greqisë, po themi ndaj shtetit shqiptar. Përsa i përket rastit Beleri. Pse ka që shqetësuar Greqia dhe a lidhet rasti Beleri me censusin sepse ka studiues, historian që kanë ngritur gjen një lidhje pra, që Greqia ka interes që të jetë Fredi Beleri në drejtim të Bashkisë Himarës për ta drejtuar këtë procesin e censusit. Nuk është ka shumë teori konspirative që e lidhin dhe Belerin dhe shumë të tjera me Qesun, si që lidhin Greqin, e tjera, tjera. Gjithë që unë nuk shofë në një lidhje, pyetja është që përse shqetësohet Greqia për Belerin? Po. Tani... Për të si individ, apo luen të tjera interesa nga mbrapa? Dëgjo tani, Greqia... Pra është tjeshtë qështje të drejta është... Greqia, në qofë se bëhet pyetja përse shqetësohet për Belerin, mund shqetësohet për çdo person që i shkelen drejta njeriu, ose të drejtat e minoriteteve, që nuk janë të drejta super këtyre, ose komplementare, po janë të drejta e minoritetet, janë të sektura, për vetë veçantinë e tyre. Beleri është në shtetë shqiptare dhe në shtetë grek. Pra, çdo shtetë interesohet për një shtetas të vetin. Si që bëjnë Amerikanat, si që bëjnë çdo shtetë për shtetës të vetë. Në këtu kuadër dhe Greqia, e shikon me shqetësim standardet e funksionimit të shtetit ligjor në Shqipëri dhe thot që vërtet ne nuk kërkojmë që të lirohet pa gjyqë, por të pakt në masën e sigurisë du të ketë bindësën argumenta që çfarë rrezikshmëri përbën këj person dhe duke u këshilluar me avokat, me jurist, jo vetëm Greqi, po edhe në Shqipëri, në kemi parë dhe në studion tuaj dhe në studion tjera, avokat që kanë dalë dhe kanë brojtë, kanë thënë që nuk ka asë një fakt që mbajet me masë sigurie arrest në burg. Por të paktën të lirohet në arrestime, po ose në fund fare të krijohet mundësia se ka një precedent në punë të parshëm, që kanë bërë betim duke që në burg dhe ka referuar me persona konkret, të krijohet mundësia edhe këti personi, pavarësisht që është në shtetësi edhe greke, që të bëj betimin, sepse në qofë se nuk krijohet asë kjo mundësi, atëre këtu ka një ngërç që thot që çfarë po bëhet, pse nuk zbatohet rregullat dhe shteti ligjor, pse nuk zbatohet norma ndërkombëtare, pse nuk zbatohet ato që drejtësia shqiptare nuk i parashikon si ndaluese. Pra në pyetjen që i bën çdo njeriu që a ka, një sekond, a ka në legjislacionin penal të Republikës së Shqipërisë një nën që thot, duke qenë në kushtet e burgimit, ti nuk të lejohet të bësh betimin duke qenë njeriu zgjedhur, nuk e ka. Nuk e parashikon. Pra edhe pse po hetohet për blerje votash, ajo që nuk parashikohet, lejohet. Çdo gjë që ndalohet ligji është normim për të ndaluar disa gjëra ose për të normuar disa gjëra. Nuk është fakti që nuk e shkruan, thotë, nuk e specifikon ligji. Ka një ndërhyrje Kreshniku, edhe si jurist. Ka raste që mund t'i përmendim dhe këtu, që të njerëzve që ka qenë të zgjedhur, ose ka qenë deputet, dhe kanë dalë, kanë bërë betimin. Kanë dalë burrë, kanë vajtë një kuvendë. Kreshnik. Kam tre argumenta ligjore. Pse si kërinat kjo mësi? Te atyre që janë thënë, sepse është politizuar shumë çështja. Aspekti parë, dua të marr argumentin që pala mbrojtëse por edhe pala politike që e mbron, deklaron që personat kanë qenë të simuluar dhe kanë qenë provokator për të nxitur për 50 euro. Edhe unë jam nga ata që besoj që mund të kenë qenë bashkëpunëtor të policisë. Por, në referencë të ligjit dhe të precedentit penal, do ju thoja që edhe Alma K, e cila shkoj në zyrën e Safet Gjicit, ishte një provokator. Madje, është edhe e akuzuar dhe është nën akuzë, me masë sigurimi. Pra, Safet Gjici, në të njëjtat pozita, por për një vepër penale tjetër, në një provokim, sot, ndonë se prezumohet i pafajshëm, e para është në masën e sigurimit të arrestit, e dyta është shkarkuar me vendim të Këshillit të Ministrave nga Kryetar Bashkie. E njëjta procedurë, është ndjekur edhe për kryetarin e Bashkisë Bulqisë, i cili ende nuk është deklaruar fajtor,
dhe është shkarkuar nga kryetar bashki. E para. Mirë po, e kishin marrë detyrën këta, nuk është një tjetër rast. Mbaroj. Po, dakord. Është si krahasimi shumtuar që bën. S'pa ju. Bëhet në arrest. Sepse në bazë të procedurës penale për persona të cilët janë fshehur një herë hetimit në të shkuarën, gjykata e ka të detyrueshme ta konsiderohet person. Pra këtë parim po ndjek po thua, a? Po. Dhe Fredi Beleri, 20 vjet më parë, i është larguar një hetimi, nuk po i hym veprës penale, a doli i pafajshëm, rrethana pse doli, por i është fshehur hetimit në atë periudhë. Pra, qoftë prokuroria speciale, qoftë gjykata e kanë konsideruar që subjekti mund të largohet sërish. Ok, mund të largohet sërish. E kuptova. Pra, në këto rrethana kemi tre për betimin. Mi pra, një moment se çështja është, jo pra, zoti Miço, jo ta bëjmë në formë debati, Kreshnik, se nuk kuptojmë asgjë ashtu. Krahasimi nuk qëndron, thot zoti Miço. Po, jo qëndron, është i shumtuar. Është i shumtuar. Shumë i shumtuar. Krahaso tani. Po ja pra një moment ta kuptojmë. Me gjithë me Belerin. Me Belerin. Nuk krahasohen pra. Mund të krahasohen. Është e mori si rast provokator. Nuk jepet e drejta Belerit të bëj betimin. Mund të më japësh një përgjigje si jurist i. Se i është fshehur një herë drejtësisë. Jo. E tha për tjetër. Okej. Për arrestin. Për masën e sigurimit. Masën e sigurimit okay, kanë menduar ashtu, mund të kenë në dosje gjërat të cilat ne nuk i dim. Se nuk bëhet betimi, nuk e komentoj, okay. Nuk e komentojnë këtë fazë. Betimin, a mund ta bëj zoti Spajo se ti? Kish. Pse nuk e lën të bëj betimin? Mund të na thoni? Po më ata nga përvoja që keni. Ja ta dëgjoj. Ata mbaroj. Po. Qoft ligjërisht, qoft politikisht, Safet Gjiqi dhe kryetari i Bulqizës, politikisht, janë më të ndëshkuar se Fredi Beleri. Pse? Se për Fredi Beleri nuk ka një vendim të Këshillit Ministrave. Mund të lejohet bëhet betimin në ora 8 të mëngjesit dhe në ora 8:05 mblidhet Këshilli i Ministrave dhe e shkarkon. Siç ka shkarkuar Safet Gjiqi. Po pse duhen mbajt dy standarde? Pse është me origjinë greke ky Fredi Beleri? Ta bëj pra. Ti krijoj mundësinë e betimit them. Po kush logjika këtu? Cila logjika? A i kishte për betimin, ishte në detyrë dhe Safet Gjiqi u shkarkua. Është ende i pafajshëm Safet Gjiqi. Është ende i pa nuk... Që është kikra asë nuk është shprehur... Po mirë moj, i beson ato që thua? Po të marrë më... Si i besoj? Sigurisht që... I beson ato që thua? Po besoj ligjin më... Po kush është ligjin më, të them? Ku përcaktohet që një person i zgjedhur që është në burg, nuk mund t'i krijohet mundësia për të bërë betimin dhe të shkoj përsëri në burg, dhe në qoftë se gjykata nesër e gjykon dhe sjell e nxjerr të fajshëm, pra që ka bërë krim elektoral, ja heq mandatin, e çon përsëri atje ku ishte dhe vuan burgimin. Ku është problemi? Okay. Nuk thuaj. Ku parashikohet? Ku parashikohet që ai nuk ka të drejtë të bëjë betimin? Që Safet Gjiqi i prezumohet se po të parashikoj, do e thoshe direkti, po të tani më fut, unë them ku betim ti të Gjiqi, te ai tjetri. Po jo pra jo. Kretar me ratë. Nuk ka dhe logjik ligji tani se jo çdo gjë që është e shkruar në ja po sa më. Ja ta gjem zotin Iliaze. Shikoj edhe një tani. Nuk ka, e shikon që ja. Çfarë logjike ka ligji? Tani logjika është kjo. Të paktën në momentin që zbetohet Fredi Beler, kjo është logjika ose si thua ratio e normës, pse? Jo çdo gjë që nuk ndalohet lejohet më. Po. Se jo çdo gjë që nuk ndalohet lejohet, se ne marrim këtë parimin që ndalohet për Fredin apo të tjerë. Jo, ta mbaroj, si logjik, pra si racio të ligjit. Pra jo e para një nisem me parimin në jurisprudencë dhe në filozofinë së drejtës që jo çdo gjë që nuk ndalohet lejohet. Bijem dakord me këtë. Po. E parë, se ju thatë nuk ndalohet, nuk shkruhet në asnjë vend që të ndalohet betim. Po pra, këtë po them, jo çdo gjë që nuk ndalohet në jo. Kjo është parimi i filozofisë së drejtës, edhe një. E dyta, ka një logjikë. Sepse në qoftë se Fredi Beleri betohet, ai pastaj është kryetari bashkisë asaj dhe ai ka gjithë punët për sipër të bashkisë apo jo. Si bën punë bashkisë nga qelia ai?
Mund të ma shpjegoj një? Sigurisht. Sa ti, pa jesh në heqje lirije, më. Si mund tjetë në... të lutem, ka një kontradiksion logjik. Një njeri i cili është hequr liria personale, nuk mund t'i lejohet liria politike. Janë, është absurde kjo, e kupton apo jo? Nuk ka, është nonsens logjik. Pra, ti i ke hequr personit lirin personale, dhe do t'i lejosh lirin politike? Kjo nuk bën sens. A i është i pamundur fizikisht një gjitha ushtroj detyren, nga që lija, për të, se ai nëse betohet, ai merr të gjitha funksionet ligjore dhe pastaj pa firmën e Fredi Bellerit nuk kalon me asgjë aty në bashkinë Himar. Në këtë kuptim, ja, unë them që ti është një nonsens logjik të thua që një person i të hiqet liria personale dhe nuk, që e cila është më e shtrenjtë se liria politike, edhe nuk i hiqet liria politike. Si mund ta bëj këtë? Pra, kjo është logjika që po po jo me debat po e bëjmë, debat, patjetër. Okay. Kjo është nonsens logjik, e kupton këtë po them. Pra, Bellerit i krijohet mundësia. Po, si? Sepse po si krijohet dot mos zotërisë, ai është i ka shtequr liria fizike, nuk i krijohet dot. Atëherë bie të shkelësh ligjet e burgjeve. Po pa i ka shkelur për të tjerë pastaj. Në qofë se të tjerë dhe u ke lënë që të bëjnë betimin dhe i ke futur përsëri në burg dërsa do ligjikata dhe vendosi se prata. Jo më kotë zoti Kreshniku e përmëndi i rastin e Safet Gjici. Se dhe Safet Gjici është i pafajshëm. Po kryu, këshilli ministrave është i detyruar të shkarkoj se kur i kanë hequr lirin, kur i kanë kufizuar lirin, nuk mund të qeveri si do të bashkim. Kjo është logjika. Pse i në tishkas të mendoj dikush që në base shikon nga një pozicion tjetër e thotje, këti nuk ja krijojnë këtë mundësi, sepse ta thash dhe njërë, pra, jo çdo gjë që nuk ndalohet lejohet, është parimi i filozofisë së drejtës, dhe e dyta, është i pamundur personi, është i pamundur. Janë akuzuar për shitblerë vota, zotëri edhe njërë. Këshilli ministrave të lutem, këshilli ministrave të lutem, të lutem. Këshilli ministrave kur një krye bashkiaku i hiqet liria fizike, është i detyruar me kushtetut ta shkarkoj. Pse se është e pamundur ta ushtroj, kjo është logjika, se ka një ratio norma, mor, nuk diskutohet, ka një ratio pse është ashtu. Ta bëjmë debatin pa kumbaronti të fjalë. Ja, ja, zoti Miça. Bellerri, procedura është kështu. Që vërtet ajo është në gjendje të mungesës lirisë politike, sepse është në burg. Në qëse do bëj betimin, do rikthehet, sepse është leje, përkohshme. Se 5 minuta, një orë, si shkojnë ata, shkojnë në dasëm, shkojnë në varim. Po, po si mund të ushtroj kompetenca duke i shkojnë, në shkojnë, ja ta kuptojnë ma. Leja është administrative, nuk është gjykata që vendosë, drejtoria përgjishme e burgjeve i thotje, shkojnë një orë, bëni betimin, kthesh në burgë, edhe ki delegon. Kompetencat? Kompetencat. Nën kryetarëve. Pra duhet zgjedhë një nën kryetar. Duhet zgjedhë një nën kryetar. Në mbledhjen që do bëhet në këshillin e dhe në kryetarin. Të lutem se po nga trojmë gjithë, të lutem, të lutem. Të lutem, të lutem, edhe njërë dhe njërë. Një moment vetëm, sa ta. Po, kjo është pra, i dhe legon, dhe bazdon, ti thonë, që kësi dhe të ndaj ki përgjegjësin duke që në burë. Po, pa tjetër ma jesh përgjegjësi kryesori institucionit, si mund jetë përgjegjës a i në qëli, se që bën institucionit. E dhe legon, kjo nuk gjej logik tu. Dhe drejtësia po bën një diçka të lavdërushme të vetmen që e nëziton procesin e gjykimit. Kjo është tjetër diskutim, po diskutojmë për këtë. Kjo është tjetër çështje, po diskutojmë për këtë betim. Sepse do të japi një vendim me qëllim që të zgjidhet. Të zgjidhet ky ngjarje që është kryer. Okej. A do vazhdoi të bëjë zgjidhje të parakoshme ose do kthehet Bellerri? Pra do të japi një zgjidhje kjo. Dhe po të ishin në procedurë normale, nuk do bëj kjo. Se ne i ndjekim këto gjëra. Kurse po e përshpejton dhe mirë bën. Të vetmi gjë që nuk bën mirë është që ndikohet nga drejtësia patriotike, dhe nga gjykimi popullor që çfarë do bëjmë dhe rresht ata nuk i japin të drejtë të betohet një shkallë, dy shkallë, tre shkallë edhe sot që vendosin. Po betimi ka efekte të tjera, mor, ju lutem shumë. Se betimi i kryetarit bashkia ka efekte të tjera ligjore, të cilat i pengojnë të kenë efekte heqja e lirisë fizike. Jo edhe një herë, të lutem, të lutem. E kanë futur drejtësi në një ngërç që edhe edhe një herë, pra ky është një diskutim tjetër, po duam jemi te kjo pjesë tani, mos mu hidh nga një temë në temë, të lutem. Jemi te betimi, jemi te betimi që pse se lejon ligji dhe gjykata betimin. Edhe një herë, pra, të lutem. Pse se lejon gjykata betimin? Betimi i kryetarit bashkisë. Po po pra gjykata që nuk e lejon. Jo, nuk e pengon gjykata. Po dakord, pra drejtësia burgjet nuk e lejon. Leja administrative thotë zoti Miça. Dakord, pra. Gjykata nuk e lën në mas arrestin në shtëpi. Edhe një herë edhe një herë. Pra betimi i kryetarit bashkisë. Kjo është për efekte ligjore. Ka arsyet e veta, nuk mund ta paraqitoj. Nuk jam betimi i kryetarit bashkisë. Shikoj edhe një herë. Betimi i një kryetari bashkiaku ka efekte ligjore në momentin që betohet. Ai është pasaj përgjegjës institucionit. Ai është drejtues institucionit, ai përfaqëson institucionin me palët e treta juridikisht. Po pse do rinë në burga 100 vjet oti?
Po si është i pamundur mortat bekte. Është nul, është si thuash është i betim nul. Me këto kuptim po thosha. Janë procese që do nuk do kalojnë 2-3 muaj, zoti Iliazi. Mos e ço vendin sikur do i ketë një krizë e përvitshme. Po nuk ka lidhje që do jetë krizë, kupton, ka lidhje për Belerin. Po pra, po dalë. Po duash e bëjnë debatin e procesit, po un po them tek betimi si logjik, po ka një logjik norma, nuk është. Ja vetëm gjendë zotin Abilekajt, paktën ç'mendon për apo vepron drejtësia. Nuk do bëj analizë juridike sepse nuk e kam. Jo, jo, juridike nuk duam ta bëjmë as ne, po duam të kuptojmë edhe në ç'fazë kanë fut e ka futur çështja Beleri marrëdhënien me Greqinë, të Shqipërisë me Greqinë. Do vepre politike dhe juridike që kanë ndodhur. Që janë kompleksu bashkë. Te kjo çështje. Po, që janë përzihera. Po. Logjika është që Beleri se ushtron dot aktivitetin e vet, edhe nëse bën betimin. Apo jo. Ne marrim se fet gjicin që i cili është në burg dhe shkarkuar. Pse nuk shkarkon me Drama Beleri? Ta lëri të betohet dhe pastaj ta shkarkoj. Pse nuk e shkarkon? S'ka rëndsi, pa u betuar fare. Pa u betuar. Ose ta lëri të betohet dhe s'ka rëndsi. Pse nuk e shkarkon? Është shumë e thjeshtë. Po se ka marrë detyrën, ai pa betim nuk quhet marrja e detyrës në tonë. Sepse gjithë alibia e Edi Ramës në këtë proces është që ai nuk ka fare dorë. Që këtu është një proces që bëre drejtësia, që ky nuk dinte asgjë. Pra do ta marrja i koston për çfarë dhe ti dhe sulmet e ti personale dhe Belerit dhe lufta personale që bëri ai Belerit nuk ndikoi tek ai spioni që i vun atje te policia dhe te prokuroria e Vlorës që u futën pa e pasur të drejtën në me kodin zgjedhor. Për të arrestuar një kandidat, sepse ai është atë tagër e ka vetëm për krimin zgjedhor, e ka vetëm spaku. Dhe pastaj ta dënojnë me arrest në burg, gjykata e Vlorës, dhe pastaj të kuptojnë, pasi i bëjnë gjithë të lëmshë e çojnë në spak. Sepse e kuptojnë që nuk e kanë të drejtën ligjore. Se kishte kompetencë, mirë, megjithatë Rama nuk ka çfarë shkarkon, se duhet betohet mirë. Po pikërisht pra, se ka marrë detyrë. Të gjithë kjo celula rilindase e Vlorës, e cila zbatoi një urdhër politik. Dhe u gjend pastaj me një bombë në përduar që duhet ta çonte atje ku ishte. U kuptua që ishte urdhër politik. Por nëse do ta konfirmonte Rama që ky ishte urdhër politik me shkarkimin e tij, me lejimin e vetëm të shkarkimin e tij, atëherë do të kishim një problem ku ai nuk kishte më alibin e drejtësisë. Pra Rama po e lë për të proces të zvaritet në mënyrë të turpshme për të krijuar alibin për vete, për të krijuar mendimin që këtu ka një proces që unë nuk kam lidhje, që ai prokurori, që në datën 8, kur ishte, një ditë pare se të bëmë mërë të vendimin, caktoj masën, në pasë të spadhe të quaj të caktoj si prokurori qështje, së mori masën. E sjarë edhe profesion që a modja së në emision. Ai prokurori të quajt njeri normal që ka bëmë me kokën e vetë të gjë, që ka sfiduar ligjin, drejtësin dhe shtetit shqiptar me kokën e vetë. Jo se e ka urdhëruar Edi Rama. Që ata policët që e ka vënë në përgjim pa vendim gjykate të kandidatin të thuhet që e ka bërë me kokën e vetë për shpëtuar vendin nga manipulimi i votave në marr, jo se e ka urdhëruar Edi Rama. Ky është problemi ynë sot. Ne sot kemi një problem tjetër përveç kësaj. Cili? Marrëdhëniet me Greqinë. Në vend që ta diskutojmë këtë çështje si një skandal, një kandidat opozitar që merr një zonë elektorale e cila ka investimet kryesore strategjike të turizmit sot. Dhe nuk lejohet nga kryeministri pikërisht për këtë arsye, e kemi lënë si një betejë mes grekëve dhe shqiptarëve. Jo, pra, kjo është që kjo është betejë që një këtu kemi kandidat grek me kundër shqiptarit që nuk e do. Jo. Kjo është afërsisht në mbi të gabuar këtë debat. Kjo është të dyja palëve. Jo, kjo intereson edhe Ramës, intereson edhe qeverisë greke, e cila në përmjet. Pse kanë mbaroi se i lash të flisim ta. Po, dakor. Intereson edhe Ramës dhe qeverisë greke. Ramës intereson që me maskën e nacionalistit të grabis, çfarë ka mbetur atje për të grabitur në jug, ndërsa grekëve ju intereson që duke mbrojtur gjoja të drejtat e njeriut në Shqipëri, të njihet sa më shumë komuniteti i tyre grek në Imar, të krijohet sa më shumë vendia e tyre e të qenit grek, e cila kishte kohë, kishte rënë, dhe ndërkombëtarizohet sa më shumë kjo çështje, sepse kishte kohë, ishte harruar. Siç ndodhi në 2000-shin me atë aleancë për kombin që bëri Fatosnano, që është ishte e reparë që çështja e Imarës si komunitet grek shkoi në Bruksel dhe në Strasburg. Sepse u bë një luftë etnike mes kandidatësh. Dhe ajo luftë të njëjtën bazë kishte bazën e grabitjes së territoreve dhe të pronave. Pra, këta që thon straja e fundit e maskarimit është nacionalizmi, këta i veshin maskën e nacionalistit. Kësaj historie. Për të bërë këto që bëjnë. Dhe i prishin shumë pushë Shqipërisë duke hapur këtë çështje. Dhe Greqia pastaj e shfrytëzon këtë për ato interesa që ka ajo.
Dhe ne jemi viktima të një lufte mes një grabici dhe një shteti që ka interesat të veta për të njohur dhe për të ngritur sa më shumë vetdijen kombëtare të një komuniteti. Të komunitetit grek atje. Problemi këtu është, jam dakord me atë pjesën që thotë Antoni që të dy intereson kjo pjesë. Po, intereson, patjetër. Edi Ramuzi intereson se ai është kandidati i opozitës. Greqisi intereson sepse ka ato interesat e vet. Problemi këtu me Fredi Belerin, unë mendoj që opozita, ata që e mbështesin, ku diun se çfarë, ra në kurthin e Edi Ramës. Çfarë kuptimi ra në kurthin e Edi Ramës? Ra në kurthin e Edi Ramës se këta deri tani e kanë mbrojtur Fredi Belerin si grek. Kush e kanë? Nuk e kanë ata që mbështesin ministrë, ka ardhur ministrat këtu në këtë kuptim është krijuar kjo ide. Po opozita. Po pa është krijuar ajo fabul. Jo opozita. Po pra, dakord, Fredi, të lutem pra. Gjithë mbrojtja më e madhe që po i bëhet Fredi Belerit sot është nga Greqia, jo nga opozita. Por është kandidat i opozitës ai. Nuk e kanë parë ndonjëherë këtë betejë të madhe. Pra ne këtu duhet të flisnim. Ora këtij zotris. Ky është dënuar si grek, edhe një herë të lutem. Ky është dënuar si grek, është dënuar sepse Edi Rama deshtet grapiste i marrën apo është dënuar si sepse ka vjedhur vërtet votat. Ky është diskutimi. Këto të treja janë bërë bashkë. Edhe është bërë si ajo nyja gordiane e cila nuk shqitet më tani. Edhe jam shumë dakord me Antonin që thotë të dyja palët, Edi Rama dhe nga Nati Dëgjë po e përdorin. Pse? E kanë të kotë këtë debat. Unë mendoj që interesat e Edi Rama ose të Greqisë dhe Shqipërisë, marrëdhënie diplomatike, pavarësisht se e luajnë këtë pjesën, nuk varen fare nga Fredi Beleri. Fare po zero. Ka çështje të tjera në mes Shqipëria me Greqinë ku ndikohen marrëdhënie diplomatike. Është çështja e detit, ka çështje të tjera. Nuk është anë se për një antar minoritar aty do vije në konflikt ku diun çështjet diplomatike të Shqipërisë dhe Greqisë. Problem, ky është problemi për mua, se ndonjëherë shiko, ndonjëherë kauzat edhe juridike fitohen dhe me fushat komunikimi edhe nëpërmjet mediave. Madje ka shumë raste në Amerikë dhe në vende që ndonjëherë çështjet gjyqësore fiton edhe nëpërmjet gazetarisë, nëpërmjet komunikimi, që sensibilizojnë njerëzit e tjerë etj. Dhe bëjnë ushtrojnë një lloj presioni te gjykata në këtë kuptim. Ajo që shofu në çështjen e Fredit Beleri, nuk është presioni që i bëhet si kandidati opozitës. Është presioni që i bëhet më së shumti si grek, si pjesëtar i minoritetit grek. Edhe në këtë betejë, duke njohur populizmin e njerëzve, duke njohur gjykimin e shpejtë të njerëzve, sigurisht që do ftojë Edi Ramën. Se në logjikën e popullit shqiptar thonë Edi Rama ka futur një grek në burg dhe ka pse? Dhe ky është gabimi në komunikim që po bëhet. Po me këtë nuk dua të them fare unë Fredi Beleri është i fashëm apo i pafashëm. Jo, nuk i futem mirë. Sigurisht ka një koincidencë. Ka një koincidencë midis sulmit që i bëri Edi Rama gjatë fushatës dhe asaj që ndodhi. Ktu koincidenca, a ka lidhje me këtë që ndodhi apo jo? Po koincidenca është e fortë. Nuk është se është e dobët. Por problemi është që ti nuk mund të vish dhe të mbrosh një kandidat opozitës në territorin e Republikës së Shqipërisë. Edhe të thuash, ne erdhëm këtu se ai është minoritar dhe është grek dhe do ta mbojnë dhe po e fusin në burg si grek. Kush ka shkelur ligjin në këtë vend? Mund të jetë gjerman, australian, francez, nuk më intereson fare. Mua më intereson kjo pjesë. Ora është e vërtet që ky kandidat është persekutuar, po themi, nëse është persekutuar juridikisht, se është kandidat i opozitës dhe fitoi i marrën, apo është persekutuar se është grek. Për mua, nëse Edi Rama e ka bërë ose nëse ata prokurorë dhe gjykatësit servil që dëgjojnë dhe duhet servilose ndaj pushtetit dhe dëgjojnë sulmin e Ramës, e kanë bërë atë gjë, nëse e kanë bërë, se unë nuk e di fare, nëse është orkestruar, me gjithë se thash që koincidenca është e madhe. Edi Rama nuk e ka bërë se është grek. Kush do të ishte, le të ishte dhe rumunë, që se e ka bërë me paramendim, le të ishte dhe rumunë, edhe slav, edhe bulgarë, që se a i deshte të merte i marën, do të merte. Kështu që strategia... Dhe me një tjetër, po pa tjetër, edhe që se ishte Amerikan. Në që se i duhet... Ata janë i binde në urave, janë ushtarë. Po dakord, dakord, pra i qështja është këtu. Ata që i binde në Liravës... Këtu po mbrojt Fredi Beleri, po e them edhe njërë, si grek. Jo si një kandidat, pra në këtë kuptim nuk po mbrohet demokracia. Opozita. Më së shumti, unë nuk e shoh fare opozitën. Entom drejt me ta. Fare nuk e shoh. Opozita mund të bënte, mund të bëjë këtu mbi zotron, mund nuk po e mbron si grek, por mund të bëjë këtë si distanci. Jo, jo, ta po e mbron si grek, po e mbron Beleri. Po se po vjen ministri jashtëm Greqisë, po ambasadori grek ishte në gjyq. Po vjen vetëm se është grek, po ç'më duhet më ç'është?
Un dia ka shkelu ligjin apo jo, leti edhe amerikan. Çfarë rëndësi ka? Edhe një herë pra, o zotëri, të lutem, ma kupto logjikën. Problemi është nëse ai ka shkelu ligjin ose nëse po i bëhet pa drejtësi, nuk ka interes fare nëse është grek apo jo. Pse duhet vej ambasadorja greke në sallë gjyqi? Po mbron një nën shtet as të vetin. Po ç'do të më thonë kjo, po kjo është e paragjykuar më herë, të lutem, edhe një herë. Është e paragjykuar, nëse këtë po them pra, ky është gabimi që po bëhet. Nëse edhe nuk do zgjidhet çështja kurrë dhe do mbetet për interesat të dyve, dhe të Ramës dhe të Greqisë, dhe do bëhet diskutimi etnik dhe jo diskutimi juridik dhe politik. Ky është Gracka në të cilin ka rënë kjo çështje, pra s'ka problem kurrë. Ka dhënë shkaq procedura që është ndjekur që nga arrestimi. Nuk e dia u shpjegova apo jo, apo kuptova. Kjo është do të diskutojmë pasaj të mia marrëdhënie të tjera. Ajo që tha zoti Abilekaj. Po. Dhe jam sinqerisht, si të them, koshient për shumë nga njerëzit që janë në panele, janë gazetarë, analistë, avokatë, vështirësojnë të thonë të vërtetën. Pra se zë direkt do akuzojnë si kur edhe ti nuk je patriot këto, se këtu është fillo je grek, je pro-grek, nuk je, okay. Po simboli patriotizmit. Është fatkeqësi për këtë. Për këtë do që mendon kështu, domon qofse ti del në këtë. Edhe a Bileka do kesh do ket çarje në komente tani. Se mbrojti sepse Fredi Beleri. Tani të nuk e mbrojti. Jo, ja, nuk është Shqipëria kështu tani, nuk janë shqiptarë. Profesori nuk e mbrojti. Jo, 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 nuk janë shqiptarë. Jo, falni kështu reagime, kjo është e vërteta, është nuk ka, zotit. Nuk ka patriotë. Nuk jam dakord me profesorin. Është që thotë që e mbron si Fredi Beleri si minoritar. Shiko. Si grek. Si minoritar. Sepse në qofse nuk do ishte minoritar, në qofse do ishte çështja e Gicit në në Kukës. Kukës? Nuk ka vend. Ore, kupton që do opozita është e kompleksuar nga kjo histori. Nëse do ishte një amerikan, nuk e mbron si kandidatin e saj se është e kompleksuar. Për faktin që ai është minoritar, që është ndjekur 2 ditë para zgjedhjeve. 2 ditë para zgjedhjeve arrestohet, kur është bërë kjo? Leje dyshimi. Tjetri, filtron një person me precedent penal dhe merr telefonin. Mirë, mos ti futemi nga fillimi i kësaj se kemi. Po tani këto janë ndalë se ne tham tani i kalojmë në fazën e ditës, unë nuk e di që do flisë për Belenin. Megjithatë, dhe nuk është aktualiteti i ditës. Se vit na lidhet edhe me. Nuk doja se do të shpreh gjykata, por mos të lëm disa momente. E la. Se si lidhet në telefon i thotë, do vota tani në Shqipëri, flasim sikur jemi në një vend domethënë që këtu shit bjerë votës është sheshit. Ne sheshit. Çfarë po flasim ne tani? Për çfarë vend flasim tani? Flasim për ndeshmërinë, mos e them ku. Mirë, po për të dënuar është gjithsesi. Një sekondë, edhe shofim. Në qofë se ka eklektizm këtu. Tjetëri, 31 vetë analist, hapet një proces për krim elektorale, as njerët, nuk merët nështë. As e restohen, as para bërdoshe. Se pikërish Fredi Beleri, thuate. Fredi Beleri, ndërko flitet për këtë fenomen. Nuk analizohet pjesën politike. Se ajo është tjetër, një histori, e tha, zotja Bileka, nuk i fotëm, e tha, më mirë se unë nuk e thotë. Më mirë se ajo nuk e thëmë. Pra nuk i futem pjesë politike. Vjetët e drejtësia, drejtësia e re, ajo që i themi e vlorës, i shë kompetenze vetë, po vepruan si kur të ishin celulë partije. Ku vetë e ti? Dy ditë e reston. Me flagrancë. Ku është flagrancë? Mirë, me presh në dorë, ku është presh? Qëfar i ka përë? Mirë, tani, po futur në këto teknikalitete. Mirë, për mos të futur në këto teknikalitete, se dhe i kemi konsumuar, i kemi diskutuar. Jo, jo, nuk është puna një e bërë. Me gjithë, shiko edhe njerë, në qofë se tu është diskutimi pak me i gjerë, se mërë. Jo, jo, do të dalë atje, që pëse Greqia i rritot, edhe ju vetëm Greqia, Këshilli Evropës, Parlamenti Evropian, e Gjasta Evropiane, State Department, Gjermania, çfarë? Këta të duken, domethënë që i ka marrë qafë. Departamenti i Shtetit tha të veprojë drejtësia sipas ligjeve të veta. Jo, të zbatohet drejtësia sipas ligjit shqiptar. Po, çfarë thon ligjit shqiptar? Autoritetet të veprojnë sipas ligjit. Sipas ligjit, më u interpretua si një dush pra. Jo, sipas ligjit, jo sipas presioneve etnike dhe kombëtare. Jo, jo, pra, kjo është interpretoni kështu. Jo, po, kështu është, jo se interpretoni kështu. Ja ta gjetë zotin. Të zbatohet ligji sa çon shqiptar. Të sqarojë dy gjëra nga ato. Çfarë do të sqarosh atë? Se ju keni mendimin se ja zbatohet ligji? Jo, nuk e di këtë mos e ky është diskutim shumë teknik. Pasi fora fora ideata e para një Greqia mund ta mbrojë ka gjithë të drejtën të mbrojë një shtetas grek, se ai është shtetas grek në Shqipëri. Po. Të gjithë të drejtën vetë ta mbrojë, ta ndjekë edhe ambasadori në gjyq, shtetas grek. Ku e gjen këtë drejtë? Ashtu si shtetas i shqiptar. Vetëm keq ose dhe zgjedhur. Shtetas i shqiptar që toj në Shqipërisë ku ta gjejnë që një ambasador të shkojë në gjyqin e tij, edhe kur u shet drogë, edhe kur kapi me drogë.
Që drejta e ti mos në mërkëmben, duhet të jetë prania e ambasadorit. Ja po ndjekim ndërkaq plane nga ambasadoria greke. Të shkosh të ndjekësh të drejtën e shtetasit tënd. Është domosdoshmëri, por mënyra se si e trajton çështjen pastaj është e gabuar. Pra, ti mund të shkosh aty, të ta ndjekësh çështjen, por të thuash ti se ky është njëri që është arrestuar si minoritar. Pra, këto po them pra. A, kjo është gabim. Pra. Mirë, me gjitha të shumë për reagimi. E kanë thënë ata, të gjithë e kanë thënë ata, kjo është një për vetëm si minoritar. Jo, vetëm si minoritar, po kanë thënë. Jo, nuk e kanë thënë. Juridikisht. Ndaj ambasadores kishte një protest. Mirë, pra kishte një protest ndaj ambasadores. Ambasadoria duhet të shkojë në shtetas grek, kjo është para burgim. Dakord, pra, po kemi dhe deklaratën një moment. Qa kërkon jurikim? Kur gjykohet një amerikan, çka është? Jo, gjykohet amerikan, jurikim ka shkuar atë kur. Ma është edhe burrë shqiptar. Mirë, po çështja, çështja ka shkuar më larg enton. Kemi deklaratën e kryeministrit grek Mitsotakis. Po po, është në drejtë ai. Duhet të lejohet Fredi Beleri të bëjë betimin dhe që marrëdhëniet me Shqipërinë është të tepuar. Kjo prandaj po them, pra këtë do thosh apo Marita më? Pra, mënyrë se ja ta mbaroi zotja Bileka. Mënyrë se po e propagandon, po hiperbolizon çështjen. Është një interes për sa që te kalon në interes në një qytetari, në një shtetasi grek. Okay. Qoftë ai edhe kryetar bashkie në një komunë, në një bashki që me 5000 votues. Problemi është që opozita shqiptare që e mbron nuk duhet të parë njëherë mos kompleksohet se është duke e mbrojtur bashkë me Greqinë. Dhe e dyta është që nuk ka asnjë problem sikur distancohet nga çfarë nuk i pëlqen nga deklaratat e grekëve, sepse nuk është e thonë që të jetë në një front me qeverinë greke edhe me grekët që mbrojnë në Beleri. Pra, kur themi ne, për shembull, doli zoti Berisha dhe tha, pse nuk shkoi Begaj në Athinë kur e ftoi Mitsotakis në Vend të Ramës? Ha. Për mendimin tim, pra ishte gabim. Begaj nuk duhet shkonte në Athinë, pavarësisht se justifikimi ishte idiot, por nuk duhet shkonte në Athinë dhe duhet ta sqaronte pse nuk shkoi në Athinë. Dhe duhet përshëndetur nga gjithë ne që të mos shkonte në Athinë. Sepse ajo është shteti shqiptar që përfaqësohet atje. Nuk është Rama me Begajin, ajo është luftë e brendshme politike. Nuk mund të bëj diversion qeveria greke brenda shtetit shqiptar. Dhe ne nuk mund ta pranojmë këtë gjë. Dhe opozita vetë nuk duhet ta pranojë këtë gjë, se në fund fare është shteti shqiptar. Pra opozita duhet të distancohet nga disa veprime të qeverisë greke, edhe të autoriteteve greke në funksion të çështjes Beleri. Në funksion të çështjes Beleri. Dhe nuk ka asnjë kompleks ta bëj këtë gjë, dhe kjo zotë thotë se Beleri. Rasti Beleri nuk është rast greqie, nuk është rast greku. Është një rast i një qytetari shqiptar, të zgjedhur shqiptar, i cili është futur atje sepse duhet grabitur zona. Pra, çështja Beleri nuk është çështja. Po ta japun fjalën Kreshnikut. Po, një moment vetëm. Beleri në Kreshnikut. Nuk është çështja e Fred Beleri. Është problemi i standardeve, i demokracisë. Kemë demokraci funksionale. Kemi shtetë ligjor, duhet të veprojnë ligjet. Dhe ndaj kësaj skeme, kushdo mund të rebelohet, jo grekët, jo kryetarët e bashkive së Selanikut dhe Athinës dhe atë pamë që duan ata atje njërë tjetër. Jo çdo njeri, sikur dhe Ili Manjani, ka qenë zëvëndës ministri, ka qenë ministri dhe ministri, ka qenë, pa. E pa pronuncimi publik të ati, që akura jo ishte? Edhe si e shulmua dhe atës jetë ati, që po bëhet këtu? Ne do të bëjmë këtë vënd, apo se të bëjmë këtë vënd, nuk se marrë vesh. Po pse do të jemi kaq patriot falso, do më thonë të patriotët të... si thonë... Unë e kuptova se që do të thonë. Pse nuk jemi kaq të kura jo që të themi të cisa të vërteta? Desha të shtoja vetëm dy fjali logikës time. Pa, do të thonë cisa të vërteta, që ne të lëmë brapa këto... Desha të shtoja dy fjali logikës time që thosha që problemi është që po e mbrojnë si minoritar dhe në qofë se e mbrojnë si minoritar nuk do ketë efekt. Dhe jo si njeri, pra jo si të drejtat njeriu, po si drejtat në, është problem. Pse se po ta mbrosh si minoritar dhe si grek, po themi kështu, Fredi Beleri ka qenë një person konfliktual, ka qenë një, ta mbaroj logjikën, ka qenë një person kontradiktor me deklarata, shpesh herë edhe anti-shqiptar. Prit. Jo, plotësisht të drejtë, pas opozitës duhet ta kandidonte, por ana e kanë zgjedhur. Jo, të çfarë do të them, të lutem, të lutem. Pse është gabim kjo? Pse? Sepse në opinionin e gjerë publik, është një person kontradiktor me deklarata shpesh herë anti-shqiptar. Për mua minoriteti grek ka njerëz shumë të nderuar në Imar, të cilët janë përbashkues dhe jo konfliktuar. Kurse Beleri, prit, pra të lutem, kurse Beleri si personazh politik, është një personazh konfliktual
kontradiktor me deklarata shpeshere dhe antishqiptar. Kështu që nëse e mbron si minoritar, është problem. Nuk është arma më e mirë që ta mbron si minoritar se Greg Press, sepse është një njerëz i cili atje ka përçarë dhe nuk ka përbashkuar dy komunitetet, po themi kështu. Dhe këtë s'mund ta mohoj dot njerëz. E theksoj edhe një herë, komuniteti grek në Imar ka njerëz shumë të nderuar, që do nderonin shumë herë më shumë. Prandaj mbrojtja ligjore dhe politike që duhet vinte më së shumti themun nga opozita shqiptare dhe jo nga ministri i jashtëm grek. Do ta bëjmë çik debat. Duhet të ishte betejë dhe jo kjo betejë atje. Jo kjo që po bën. Kaq këtë vetëm pak sa ta korrigjoj. Pra, e ka drejt kur thotë që ta mos ta mbroj si person. Si minoritar. Jo, si person, si politikan. Ta mbroj si minoritar. Ta mbroj si minoritar e ka të detyruar zotëri. A mos ta mbroj si individ po? Se mund të ketë kodion ato që thot ai, unë nuk i futem. Po jo, nuk po kuptove. Por atë që çështja e Beleri duhet të fokusohet si çështja e kandidatit të opozitës. Jo, i çështja e kandidatit të Greqisë. Kto kjo është logjika, pra ai po shitet si kandidati i Greqisë në Imar dhe jo si kandidati i opozitës. Kshu po mbrohet të opozitës së bashkuar. Kreshnik. Gabimi i tyre komunikim po. Si jepe përplasje në Rama Micotaqis në distancë? Tani këtu doja vran. Lufta e qeverisë shqiptare me qeverinë greke, apo më saktë përplasja e dy qeverive, nuk është për Fred Belerin. Lufta dhe përplasja është për Himarën. Edhe opozita nuk e ka strategjinë të Fredi Beleri. Fredi Beleri ishte leva për të arritur qëllimin për të krijuar çarjen e parë qeverisë shqiptare me një shtet europian. Dhe me një shtet europian me influent. Leva e kujt? E opozitës, thua. Po. Tani të vim tek thelbi kryesor. Pse lufta është për Himarën? Lufta për Himarën është sepse sot pjesa më me vlerë e Trojeve, tokave bujqësore, pyjeve, kullotave, e gjithë dijes bregdetare, më e çmuara në Shqipëri është ajo e bashkisë e Himarë që fillon. Do përfiton të opozita me që ka kandidatin e vet apo Greqia me që e ka të vetin Fredi Belerin? Dëgjohen deri fund, pse është lufta për Himarën? Lufta për Himarën është për shkak të vlerës që ka Himara në konkurencën turistike në rajon. Sepse gjithë strategjia e Shqipërisë turistike në të ardhmen, do derdhen gjithë resortet në këtë zonë. Dhe pse këtu merr për masa të mëdha kjo? E para, nëse e ka një kryetar shqiptar dhe socialist, e gjithë ajo vijë bregdetare do orientohet me leje ndërtimi dhe me një projekt strategjik turistik të qeverisë socialiste. Nëse do e ketë një kryetar bashkie grek, do e ketë sipas duhet të marrë leje në Athinë. Tani vim tek çështja kryesore. Që ta kuptojnë pak njerëzit se se kuptojnë. Nëse sot kemi vetë themi, falni për numra. Jo, ja ta përfundoj logjikën. 5000 minoritar. E zëm, më falni për numrat, mund të jenë 7, 10, 3, e zëm se kemi 5000. Dhe është një numër i konsiderueshëm për të fituar edhe një kryetar bashkie minoritar me origjinë greke. Nëse realizohet projekti i një qeverie socialiste, mbas 7 vjetësh, ajo bashki nga 20.000 votus, apo nga 10.000 votus, do ketë 300.000, do ketë 500.000. Pse? Se do populohet zona. Atëhere, këta minoritarë, që sot janë 5.000, dhe në 10.000 votus marrin vlerë majorance, në 300.000 banor, do jenë minorancë dhe do jenë drejt asimilimit. Dhe ky është shqetësimi grek që kanë të gjithë këta. Dhe këtu krijohet përplasja politike. Më sakt, sepse Himara është bastioni fundit i veriu të epirit që këta e kanë pasur ëndër. Dhe në qovë se nuk e fiton këtë radhë, Fredi Beleri një herë për gjithmonë e humbet Greqia. E humbet mundësin për helenizimin e asaj pjesë e para dhe e dyta mundësit që korporata greke, ruse, lindore, etjere, si që janë në Maldzi apo në Turqi, do e kënë të pa mundur. Dëgjo, rastësisht mendoni që ditën që ishte protesta, dista që ishte protesta e opozitës dhe kryetarve të bashkive në Himar për lirimin e Belerit, në të njëjtën ditë mbritën dy persona në Rivierën Shqiptare. Mbriti Meloni, në të njëjtën ditë dhe orë, mbriti edhe ish kryeministri britanik
Tony Blair me helikopter në Himar. Pra, përplasja... I shef të lidhura bashkë të tani? Po pse, kanë politikë... Për rastësi se tërë kjo komplot kreshnik. Një herë në 100 vjetë vjen një kryeminist italian dhe vjen në ditën dhe orën që vinë grekët bëjnë protest. E bën kastil. Si mund tjetë rastësi kjo gjë, do më tonë? Mja një moment. Tani, që a e ka koordinuar Rama e ka koordinuar, a? Në ditën ditë dhe orë, po ju them që sa e fort është përplasja për Himarën. Fredi Beleri pastaj është njeriu që përdoret nga gjithë palët për këtë histori. Njëri thot është hajdut, e kapa me hero, tjetri thot është hero, dhe në fakt s'është as hero, as hajdut, po është tani preteksti që krijojnë përplasjen të dyja vendet. Greqi e Shqipëri, po, të dyja vendet. As hajdut është, as hero nuk është. Është njëri kot aty që po është sebeb konflikti. E kanë zgjedhur qytetarët e Himarës. Duke e njohur, kush është? Pse e zgjodh? Ky person konfliktual, fiqetare, zotë Hidjaze. Se duhet pjesim një pse e zgjodh? Pse mori në Vranisht edhe në Kuq, ku ishte aty në tërbash vota Fred Beleri? Se janë ata pro-grek. Jo, e zgjodhën se u kështë ardhë deri këtu. Me kë? Po me atë që ishte, edhe vetë Rama si kështë ardhë. Edhe vetë Rama nuk e donë të atë që ishte, Goron. E vuri nga adhë, si kështë kandidat tjetër. Tani, ju e kuptoni, si mund votojnë ishte vot proteste. Njerëzit u ka ardhur në majtundës, njerëzit në Himar nuk shohin më, por si se mund të jenë greqish forës, mund të identifikohen si grek, si etnikisht, dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Shohin interesin e tyre ekonomik. Dhe kur shohin që këtu ka një aleancë zhvatësish, që po na zhdukin prona dhe ne nuk po kuptojmë çfarë ndodh. Dhe shohin se pronat e tyre ndërtohet një resort dhe të gjithë bëhen me shtëpi për shtyre nga pronat e tyre. Çfarë do bëna? Do votojnë prapë? Jo, do votojnë kundërshtar. Ai ishte kundërshtar i vetëm. S'ka asnjë lidhje. Këto janë ëndrat nacionaliste, debatet nacionaliste. Jo, po edhe janë kot. Nuk ka. Himara është një territor shumë i bukur turistik në detin jon, në atë që quhet deti jon, është një pikë kaq e vogël turistike sa nuk konkuron dot as Korfuzin, në më Jo, mirë, ja të pyet zotin Miçal. Por neve është një ardhur shumë më turistik, shumë më zhvillues, s'ka asgjë. Jo, për atë që tha zoti Spaju do të thotë. Është, mos të ngrëm këto, nuk ka as vlerë aty. Vlera e vetme e Greqisë është kjo që thamë, që ata ngritja e një komuniteti, ngritja e ides ndërkombëtarizimi i një komuniteti etnik atje për të pasur gjithmonë më shumë akses. Dhe një vetë dihet një kënd në Himar. Këto do Greqia të përfitojë nga ky rast. Sot që erdhi. A ekziston kjo që tha Kreshniku që ka një skenar për helenizimin e Himarës nëpërmjet Fredi Beleri? Kushtojnë një zosh 5.000 banorë atje nga cilët 4.000 janë lebër tani, seriozisht e keni helenizim aty? Me prap. Po ne s'dim të dini të erë, që ndo janë Himarë, bëbë? Edhe e kam përmëndur. Në Himarë si jetonë më asë një Himariot. Himariot e të rinë në Athinë. Nuk rri jetonë më në Himarë. Aty ka në ardhur lebrit që punojnë. Pas do ketë, s'ka se si të lenizohet Nuk ka më Himarë, nuk ka lenizimi Himarë. Ata erdhën votuan me autobusa se nuk jetojnë fare, për të votuar erdhën vetëm që u thanë të ardhën e tyre, hajde. Ka në ujë aty, mu të lenizohet ullit, mu të lenizohet toka. Pra e gjithë lufta bëhet për 20%-in, si pas studiuesve, historianve, për atë 20%-in e grekve. E minoritetit në Himarë. Nuk më së mendoni. Nuk e bëndot këtë skenar Fredi Beleri. Edhe që u tjetë 50% grek Himara, nuk kemi, ka një kur të fantazmat të shkuarës, kam baruar ajo kohë, nuk e ziston më. Bota ka hyrë në ca regullet të reja dhe ligje ndërkomtare të reja, ku nuk ka më zona minoritare të tash dhe njërë. Nuk e ziston zona minoritare, që ajo zona minoritare pasaj të bet, të kërkoj autonomi dhe to e janë ndra. Nuk e ziston më në drejtë ndërkomtare, nuk ka. Një shpjegim të fundit, zoti Miço, me qënë se jo, duhet të fundit. Me qënë se parafolsi, jo, zoti Abilekaj, Kreshniku, pa e kërshala. Tha për helenizimin ose për... Po pra që është kjo skenari... Pra Himarën e do Greqia, pra Greqia e... Dhe në përmjet Fredi Beleri do realizon të këtë plan vetë. Nuk kemi parasysh që, deri para Bolanos, shfaqje e Bolanos, smeraj media me Himarë. Zdo gjion të shkonde normalisht, partia drejtë dhe njëri, edhe në përpara kështë kandiduar atje, ishe një disa goro, asë i problem. Komunitetit, Himariot, kjo në shtetësi shqiptare, si jemi dhe unë e tjetëri, po me një sentiment grek, kompësi greke, Po përse japim më rëndësi, kompësis greke, si japim në shqetsisë, në shqetsisë shqiptare, unë jam bëj barabartë, para ligjit, edhe i dojti kërë para ligjit, braga, shkela kushtetunët, jap logari, thot Athinës, që logari Athinës, që po flasin me një. Këtu jepit logaria këtu, je
përball kushtetutës dhe ligjeve shqiptare. Bollano, në kohën e qeverisë majt, socialiste, ndodhen ato që ndodhen me manipulimin e votave. Që atje filloi historia. Media, i parapriu media, a bile ka di fare mirë, retozeza mbi i marë, po e na e marin, i marën gregët, dhe vraponi të gjithë që të bëjmë, do më thënë, që është e mund të mos fotoj Bollano. E bënë herën e parë, unë dërë kompetarizua gja, jo kritizua. Nuk e morë vesh në Greqia, Greqia tani bën presion Shqipërisë në përmjet Bruxellit, në përmjet Gjermanisë, Francës, Amerikës, janë qështë janë tërkomtare këtë në tërkomtarizua, pa vështë që nuk do të bëjë dhe në marveshën në dështetërore, do më thënë, sepse jemi gjitone, zdo të prishet ato klima dhe fatkesisë Shqipërisë, është një klim shumë e mirë, mes dy vëndeve, edhe dy kryeministrave, me ekspozitën e Ramës në Athinë e tjera, tjera. Mi, do shojmë. Do një klim, jo, se mardhënë personale, ne analizojmë deklaratat e bërë. Ne shojmë. Ne jemi qik më të ndjeshëm të eksa, se jemi pjestar të minoriteti, edhe duham që këto vëndet të jenë të shkojnë mirë. Pra, tani, këthejt përseri, qështja pas 10-15 vjetës, të Beleri tani, e njëta gjë. Dhe themi që i marë, kush i kryoj i marë? Ne i kryoj i marë. Ne po e linizojmë i marë, se thadin që ka Beleka. Kush i kryoj i marë? Qëfu ka Grekia në i marë? Thot, është greke, është greke, janë atje, një komunitet grek që du t'i respektojmë, e ka dhe përsen dhe kriministri, t'i respektojmë ata. I qofë se zgjidhet një nga mi, mi pra, frika dhe shqetësimi është se mos shtohen artificialisht këta pastaj, për përfituar pensione, njëra. Që zotit dhe s'pa ju, po edhe forës... Dhe i që Fredi Beleri mund t'i kontrolon të në përmjet presionit, si kretarë bashkje. Me pronësin, i bijen vërdalë dhe nuk e thot asë një. Kanë vite Himariotët dhe disa zonat të cila në Shqipëri nuk e kanë zbatuar 7501-shje. Nuk kanë marë titullë. Ligi, po. Kanë probleme me pronat, këtë e ndim, po. Dhe nga momenti që qeveria... E është problem shqiptara i 7501. Jugu e ka dhe më fiksuar. Jugu në dim problematika. Mi, mi, në kuptimin, s'ka lidhje me zonë, ka lidhje me... Pra kjo është problemi vërtet, që është e pronave. Ajo që tha dhe zotja Bileka. Nuk është me i marë, është bërë djeja. Nga momenti që dikisë jemi, kështë thot, filetua e turizmi shqiptar ose bregdeti shqiptar, është pjesa të mi i marë deri në Ksamil. Pa më varësisht, interesit kanë investitorët e nëzitit, po ku investojnë ata? Në qëto ka investojnë ata? Së është e zhjidur që është e toka, po dakord, nuk është e zhjidur. Atere, në që se do është e zhjidur toka, prona, do shkon dhe shdo investitor strategik me të drejtën e vetë, që strategin e bënë qeveria, nuk e bënë komiteti i Mariot. Po, dakord. Oshë në drejtën e vetë, thotë që këtë do të apë filanit. Po të negociuj me pronarën e toka, sot pronarën e toka e thoshtë që, hajde të flasëm, i thotë ligji, po a i s'ka titull. Me këto flasëja dhe. Dhe i thotë, jetë të ndërtoj unë, e të qoj është qështë në Strasburg. Pra ndaj nuk e duan Fredi Belerin, po thua. Kjo është qështë, qeveria, që po ndërhyn. Ti tani, në kjo se nuk dhe las konklusionit, dhe ta japë në konklusionit. Ami, dhe akord, të kuptua. Dhe investitorë strategik, jo në investitorë strategik, të talen. Mirë, me gjitha të do... Se do preket zhë investitorë dhe mështë mund dhe emra. E thatë ju, zoti Miqë, që të pak të ndrejtësia po vepron shpejt në rastin e Belerit, po se ansat janë të... Të nxjerrë një vendim që të zgjidhet ngërçi që është krijuar. Okej, dhe ne do ta ndjekim, po do ndjekim dhe se si do shkoj debati mes dy vendeve, Greqi, Shqipëri. Ju falenderoj shumë që ishit sot këtu me mua, zotja Bileka, faleminderit, zoti Miqot, falenderoj. Ilias, shumë faleminderit, Kreshnik, faleminderit. Pastaj do takohemi sërish nesër si gjithmonë në orën 21. Natën e mirë.